Përshëndetje të gjithëve. Tani sa të bëhemi gati edhe të futen që të gjithë. Kemi nisur live tek Zoomi, jemi tek Aladini, jemi dhe te QLab. Kjo është një event i cili organizohet për javën globale të sipërmarrjes, është një event që organizohet çdo vit dhe në gjithë botën, individë të ndryshëm ose grupe të ndryshme e njerëzish flasin për sipërmarrjen, për problematikat, për risitë, për gjërat që të tjerëve do të tjerë gjithë do i ndihmojnë në lidhje me sipërmarrjen. Edhe në Shqipëri këtë vit organizohet nga QLab. Unë jam një prej speakerave, tani kjo java e sipërmarrjes ka gjithë javën që vazhdon edhe do të vazhdoj të flasin speakerat të ndryshëm. Unë jam Valer Pinderi, edhe do t'ju flas për shitjet online, për e-commerce-in, për marketplace-in. Sapo kemi këtu jemi të lidhur nga studioja jon tek Aladini, që është kompania të cilën menaxhoj. Do kemi mundësi të flasim live tek Facebooku jon, do kemi mundësi të flisni edhe të bëni pyetje të drejtë për drejta tek Zoomi në të cilën keni hyrë. Do doja vetëm të kuptoja kush ishin dhe a kanë hyrë të ftuarit. Në qoftë se jeni, mund të shkruani diçka që ta kuptoj që kanë hyrë njerëzit. Sepse kemi live pjesën e Facebookut, Zoomit, edhe regjin në të cilin po menaxhojmë pultin, kështu që është shumë e nevojshme të kemi ndërveprim edhe të kuptoj kush është live edhe kush nuk është live. Në Facebook e shikoj që janë 20 veta që janë duke ndjekur tek Aladini. Ndërkohë tek Zoomi akoma nuk e kam kuptuar, por nëse shkruani tek chati, unë do të mund ta kuptoj që të kemi mundësi të ndërveprojmë sepse gjatë kësaj ore ose 2 orëshit unë do ju flas për e-commerce-in, për shitjet online dhe realisht kam shumë gjëra për të thënë, jam përpjekur që t'i përmbledh në mënyrën më të mirë të mundshme që të kenë më shumë vlerë për ju. Dhe do doja të kishim ndërveprim sepse është e sigurt që ju do keni shumë pyetje, shumë dilema, shumë kuriozitete, të cilën unë do përpiqesha të jepja përgjigje me sa më shumë informacion që të ishte e mundur. Tani përpara se të vazhdoj të tregoj kush jam unë, po shpreh me një kuriozitet që kam kuptuar gjatë kohës që kam nisur të menaxhoj kompani. Kam gati 9 vjet që menaxhoj kompani shitjes me pakicë. Dhe kam vënë re që gjatë gjithë kohës është një fenomen shumë i çuditshëm me tregtarët. Çdo vit që kur e nisa në 2011, 2012, edhe më tej, e dëgjoja që gjithë tregtarët kishin një lloj si thosh frustrimi, edhe thoshin që ky vit nuk është dash i mirë, ky vit nuk ka ecur shumë mirë, këtë vit ka zgjedhjet, ky vit i tjetër ka këto problemet, ky vit i tjetër ka këto problemet, edhe bënte shumë përshtypje sepse gjatë gjithë kohës ishte e njëjta gjë. Pra kalonte viti 2012, vinte 2013, e njëjta histori, vinte 2014, e njëjta histori, vinte 2015, sërish e njëjta histori. Edhe kjo më çuditste shumë sepse më influencon të në fillim kur si një sipërmarrës i ri që isha, mendoja që çfarë po ndodh këtë vit, do e kemi vështirë, o bo, si do jetë situata, çfarë duhet bëj, a bëra mirë që ndërmora këtë iniciativë apo jo, a bëra mirë që investova, a bëra mirë që u futa në këtë industri të re kaq të vështirë apo jo. Dhe mbas disa viteve që u bë kjo gjë e përsëritur e vazhdueshme nga shumica e njerëzve, kuptova që problemi më i madh ishit ju. Pra, ishit pikërisht ju që po më dëgjoni në këto momente, që e krijoni këtë lloj frustrimi nga tregtarët, nga shumica e tregtarëve që janë online. Edhe kjo mund t'ju duket e çuditshme, por kjo është shumë e vërtetë. Ishit juve sepse pikërisht nga njerëz si ju që duan të mësojnë gjëra të reja, që futen me risitë e teknologjisë, me risitë e reja në treg dhe përpiqen të mësojnë edhe të kuptojnë se si mund të evoluojnë, ja u bëni shumë të vështirë punën tregtarëve të cilët kanë vite në treg, janë mësuar me një lloj rehatie dhe një mënyrë e cila deri rreth vitit 2010 ishte pothuajse një traçmë, ndryshimi ishte shumë i vogël në Shqipëri, sepse në botë kjo ka nisur edhe pak më shpejt se sa 2010-ta. Dhe ishim mësuar me një lloj pune e cila nuk kishte shumë vështirësi dhe kishte një traçmëri vazhdimësi. Tani që ju
keni mundësi të mësoni gjëra të reja dhe epoka e teknologjisë e informacionit ka mbritur dhe ne po e jetojmë atë, të gjithëve ju bëhet puna më e vështirë nëse rrinë në vend edhe nuk mësojnë në mënyrë të vazhduar. Prandaj doja t'ju përgëzoja që po merrni iniciativën edhe pse ky është një trajnim falas, të bëheshit pjesë e këtij trajnimi dhe do ju nxisja që të vazhdoni edhe të mësoni edhe më shumë, sepse teknologjia po vazhdon, po përmirësohet, po evolon dhe tregtarët e vjetër apo supermarketet e vjetër, të cilët nuk duan të mësojnë, nuk kanë këtë grintën që ju keni për të mësuar, do ju bëhet shumë e vështirë puna dhe nuk është faji dhe problemi i industrisë edhe i ekonomisë, por është problemi tyre. Dhe madje, këta njerëz, këta shumica e tregtarëve që kam vënë re, pikërisht në këtë vit pandemie, që ishte mundësia për të folur, nuk kishin fare mundësi për të folur më për këto gjëra, sepse në këtë vit e kanë mendjen vetëm për mbijetesë. Edhe mbijetesa do jetë fokusi kryesor i atyre që nuk përpiqet që të evolojnë edhe të mësojnë. Prandaj ju duhet të vazhdoni të mësoni, sepse gjërat e reja ka pafund. Tani, unë do përpishem që gjatë saj kohë që ju jeni duke më dëgjuar, të përpishem t'ju jap maksimumin në atë që di. Unë, kush jam tani unë që t'u flas dhe t'ju tregoj për gjithë të gjëra që po theme dhe t'ju marë kohën tuaj gjatë kësaj periude, gjatë një orë që do punoni. Unë jam Valer Pinderi, jam administratori dhe themeluesi Aladini.al, një kompani e cila më kanë ndihmuar, nuk po flas është më e madhe apo më e vjetra apo më e bukra, është një kompani në cilin ju do e gjykoni vetë, por mua personalisht më kanë ndihmuar që të mësoj shumë, sepse kam 9 vite që jam i fokusuar dhe jam ndër të parët që kam nisur këtë industri, jam i fokusuar 100% tek shitjet online. Kompaninë në fillim kur e themeluam vetëm me qëllimin që të ishte një kompani shitjesh online dhe prej 2011-s deri tani kemi vazhduar të jemi online. Dhe gjatë kësaj eksperiencë un kam mësuar shumë jo vetëm tek Aladini, por me shumë platforma. Aktualisht neve menaxhojmë 5 platformat më të mëdha, e cila është Bukinist.al, Beba.al, Sekret.al, Idedhuratash.al dhe sigurisht Aladini. Dhe këto janë vetëm 5 platformat e shitjeve online të cilat ne kemi tani mbas 9 vjetëve, por kemi kaluar edhe 10-ra të tjera platforma nga të cilat unë personalisht dhe stafi që punon tek ne ka mësuar. Jo vetëm që kemi kaluar këto platforma tona, por ne kemi ndihmuar me qindra klientë që të ngrenë platformat e tyre apo kapacitetet e tyre për të shitur online. Dhe më e rëndësishmja është që kemi menaxhuar pothuajse të gjitha llojet e produkteve. Pra aktualisht e Aladini janë 20.000 produkte, janë gjitha kategoritë e produkteve. Kemi Bukinistin që tani jemi në panajirin e librave dhe jemi një fluks të jashtëzakonshëm me qindra porosi në ditë, po bëjmë prej datës 12 dhe do vazhdojmë deri në datën 30 dhjetor, dhe gjithashtu shumë kategori të tjera produktesh. Dhe nëpërmjet kësaj eksperiencë unë do përpiqem që t'ju ndihmoj të kuptoni sadopak e-commerce-in dhe t'ju ndihmoj ose nëpërmjet një bashkëpunimi vazhdojmë edhe të rritemi së bashku në lidhje me e-commerce-in. Tani pse unë dal edhe në live në Facebook apo nëpërmjet Zoom-it jap një trajnim falas pikërisht për atë që jam duke bërë, pra që t'ju ndihmoj juve të shisni online edhe të më konkuroni mua në treg. Kjo duket e çuditshme dhe supermarketet e vjetër nuk do ta bënin këtë gjë, por në kohën që jetojmë dhe në industrinë që jemi, e-commerce-i, kjo është shumë e nevojshme. Është e nevojshme sepse kompanitë duhet të shesin më shumë online, të përmirësojnë shërbimin e tyre online, sepse ka një hapësirë shumë të madhe për rritje. Dhe nëse unë do të kisha mentalitetin që ti mbaja të gjitha për vete dhe mos përpiqesha të ndihmoja asnjëri të vazhdonte të shitej online, atëherë kjo do ishte shumë e komplikuar, sepse kur nisëm shitjet online, siç do ju tregoj pak më vonë, industria e shitjeve online ose tregu i shitjeve online ishte i papërfillshëm. Sot, unë edhe pse kam një pjesë të vogël të këtij tregu, ose kompania që unë administroj ka një pjesë të vogël të këtij tregu, sërish pjesa jonë dhe niveli jonë i shitjeve apo i të ardhurave është jashtëzakonisht shumë i madh sesa do ishte po të ishim vetëm neve dhe mos ndihmonim asnjëri tjetër të zhvillojmë shitjet online. Dhe kjo do vazhdojë të ndodhë edhe për shumë vite të tjera, sepse shitjet online në Shqipëri janë akoma në
Në fundin e hapit të parë të krijimit të kompanive serioze të mëdha të shitjeve online. Kështu që kemi akoma hapësirë për të zhvilluar dhe sa më shumë ju të përmirsoheni, aq më i madh bëhet tregu dhe aq më shumë do fitojmë të gjithë. Sa më shumë ne të përmirsohemi, aq më shumë të gjithë ata që janë në industri do fitojnë. Kjo është edhe arsyeja pse unë dua që të ndihmoj njerëzit dhe kam disa vite që e bëj këtë gjë që të përmirsohen aftësitë e tyre për të shitur online. Ne kemi në menaxhim edhe kam një kanal YouTube-i si përmarës në të cilin përpiqem që të ndaj këto ide në mënyrë të shpeshtuar, pra përpiqem që çdo javë të jap disa leksione, mendime apo çfarë un mundet të jap për individet e ndryshëm. Gjithashtu kemi disa blogje të cilat i kemi online edhe përpiqemi që të shkruajmë, të flasim, jo vetëm për shitjet online, por për produktet që ne konsumojmë, për gjithçka që ne bëjmë. Jemi në epokën e informacionit dhe informacioni është shumë i rëndësishëm, prandaj ne duhet ta ndajmë atë, duhet të marrim nga të tjerët edhe t'i japim. Kjo është arsyeja pse un do ju jap këtë trajnim sot dhe do përpiqem që t'ju jap një nga eksperienca ime t'ju tregoj se çfarë duhet të bëni apo ku të jeni të vëmendshëm për shitjet online. Tani para se të nisim me pjesën e kontentit, doja që t'ju tregoja edhe një fenomen tjetër që kam parë. Siç ishte ajo e para që njerëzit ishin të frustruar dhe kam vënë edhe një fenomen tjetër tek tregtarët me pakicë. Një fenomen i cili thotë vazhdimisht që në Shqipëri shitjet online nuk funksionojnë. Konsumatori nuk është gati. Ky është një fenomen që e kam dëgjuar në 2012-ën edhe deri tani. Në fillim ishte diçka që bënte sens edhe unë i vjepja shumë vëmendje, sepse më dukej e tillë nga që ishim shumë pak njerëz që përpiqen të shisin online edhe ne kishim shumë vështirësi, por aktualisht unë nuk jam absolutisht dakord me këtë gjë. Nuk jam absolutisht dakord me këtë gjë, sepse e kam vënë re dhe ju e keni vënë re me pandeminë apo me shumë gjëra të tjera që njerëzit në Shqipëri janë gati për të bler online. E keni parë me Covidin, kur të gjithë duhet merrnin lejë dhe e morën lejën tek Albania që të gjithë. Nuk kishin asnjë problem, ajo është një aq vështirësi sa çka të blesh online, aq vështirësi ka edhe të merrje lejën tek Albania. Ka gjëra të tjera të cilat sigurisht nuk janë në nivelin e duhur, por kjo nuk do të thotë që konsumatori nuk është gati. Konsumatori është shumë gati, janë kompanit ato që duhet të nisin të bëhen gati, janë kompanit ato që duhet të nisin të ofrojnë shërbimin në mënyrën e dur që individët të nisin të marrin produktin që ato ofrojnë. Pra në që se ne si kompani nuk arim të ofrojmë atë shërbim që është i nevojshëm, atëhere konsumatori nuk ka se si të përdor produktin ton. Nuk ka se si njerëzit të blejnë online nëse ne nuk jemi serioz, nëse ne nuk kemi kapacitetet logjistike, nëse ne nuk kemi infrastrukturën për të shitur online. Dhe kjo do shumë punë, nuk është e thjeshtë. Pra, është diçka që është e komplikuar dhe duket sikur është diçka e thjeshtë, por në të vërtetë është diçka shumë e vështirë. Ne për shembull tani jemi duke hasur vështirësitë me panairin e shitjeve online tek bukinisti. Kemi një kompleksitet logjistik shumë të madh, sepse duhet të koordinojmë gati 50 furnitor, gati 10.000 tituj librash për qindra porosi në ditë. Dhe kjo nuk është e thjeshtë. Vetëm që të gjesh një titull ose 5 tituj në 10.000 tituj që janë në magazin, është një punë shumë e vështirë. Jo më që ato 5 tituj të jenë në çdo moment që klienti i porosit. Edhe kjo është shumë e komplikuar, por ne jemi të vendosur që t'ja dalim, prandaj do vazhdojmë që ta bëjmë derisa konsumatori të jetë i kënaqur. Dhe në momentin që konsumatori do jetë i kënaqur, sigurisht që ai do blejë gjithmonë online. Historikisht në të gjithë botën që në 95-ën kur ka nisur shitjet online të funksionojnë, që në atë periudhë njerëzit që kanë nisur të blejnë online nuk janë kthyer më mbrapsh. Kanë vazhduar të blejnë online dhe ritmi i rritjes së shitjeve online është shumë i madh se sa është ritmi normal i rritjes së shitjeve me pakicë. Edhe vështirësinë po e ndjejnë kompanitë të cilat nuk po përshtaten me këtë gjë. Prandaj unë ju sugjeroj që të gjithë të nisim ta mendojmë seriozisht shitjet online, por të nisim të shikojmë se si ne mund ta bëjmë më mirë, se si ne mund ta përmirësojmë më mirë këtë industri. Prandaj tani po përpiqem që t'ju tregoj se çfarë do të kem në këtë prezantim. Parimisht kur nisa të mendoja se si do ta organizoja prezantimin, ishte diçka jo e thjeshtë, sepse un kam 9 vjet që përpiqem që të mësoj mbi shitjet online
dhe sërisht kam akoma shumë për të mësuar. Edhe kur nisa ta strukturoja konceptin se çfarë duhet prezantoj, e kisha shumë të vështirë që të përmblidhja të gjithë në 1 orë apo në 2 orë trajnim. Dhe pastaj u fokusova që t'i jap detajet më të rëndësishme dhe të them çfarë është më e rëndësishme ose t'ju tregoj çfarë gabimesh nuk duhen bërë, sepse siç do e shikoni, shitjet online kanë shumë nevojë për investim, kanë shumë nevojë për vëmendje, kanë shumë nevojë për të mësuar gjëra të reja. Dhe nëse ne do i japim këtë vëmendje, do doj kohë, do doj disa vite, do doj disa muaj, do doj kohë. Nuk është diçka që bëhet thjesht. Megjithatë, në Shqipëri ka shumë individ, siç do ta shikojmë pak më vonë, që arrin të përfitojnë në këto momente thjesht nga shtëpia, duke hapur një faqe Instagrami dhe duke filluar të shesin. Kjo është një gjë që ja ofron mundësinë Shqipëria e këtij viti, e 2020-s, që nga 2018-a deri tani. Por kjo nuk do jetë një gjë që do jetë shumë e lehtë në vazhdim. Duhet të strukturohemi dhe të bëhemi shumë të mirë në lidhje me shitjet online, sa të thjesht të shesim nëpërmjet rrjeteve sociale. Dhe konkretisht, çfarë unë do jap në këtë prezantim, e para njëherë do jap një pamje të përgjithshme se cilat janë modelet e biznesit në shitjet online. Pastaj do të flas se si është situata lokale, si është Shqipëria, çka po ndodh tani në Shqipëri në lidhje me shitjet online. Më pas do t'rregoj se çfarë ndikon tek shitjet online. Çfarë janë ato elementët që ndikojnë më shumë tek shitjet online? Dhe këtë do e përmbledh në gjërat më të rëndësishme, por gjërat të rëndësishme të cilat janë të nevojshme të fokusohen nga ana juaj. Kam vënë re kur jam marrë me qindra klient apo me qindra partner biznesi gjatë këtyre 9 viteve, që nuk ka qenë e thjeshtë që shitësit me pakicë të nisin edhe të fokusohen në një industri krejt re. Dhe do ju shpjegoj pikërisht çfarë është e re dhe pse është kaq e vështirë që të fokusohesh në këtë gjë. Dhe në pas do ju tregoj çfarë është e nevojshme nga ju si administrator apo si menaxher të shitjeve online të bëni. Dhe janë disa elemente shumë simbolik, shumë të thjesht, por që kanë një impakt shumë të madh dhe kanë vënë sërish që njerëzit nuk i bëjnë shpesh në Shqipëri. Pra ata që merren me shitjet online nuk e kanë të lehtë dhe nuk fokusohen tek këto gjëra siç duhet. Prandaj kjo është pika që do të ndalem shumë dhe më pas do ju tregoj çfarë unë mund të bëj për ju. Çfarë unë mund të bëj për të rritur shitjet tuaja online. Sigurisht në një orë apo në 2 orë unë nuk mund të jap dot gjithçka, por unë kam krijuar një infrastrukturë me kompaninë që administroj për t'i dhënë ndihmë gjithë atyre që duan të shesin online. Edhe do përpiqem t'ju shpjegoj se çfarë unë mund të bëj. Le të nisim me pjesën tjetër, sepse ka shumë gjëra që duhet flasim edhe nuk dua të humb kohë. Këtu në Zoom, Albina, përshëndetje, mundet të flisni, pra Albina ka shkruar, ose gjithashtu edhe tek Aladini, unë jam live, Fadili është tek Aladini në Facebook. Do përpishem që t'ju komentoj dhe t'ju flasë çfarë do që kini nevoj. Në që se do kini nevoj që t'flisni në Zoom, mund të kërkoni lejë dhe Arlindi nga do nëndimoj që t'ju vej dhe të flisni, ma dhe t'flasim edhe me kamera në që se do kini nevoj, e diskutojmë dilemat që ju do kini. Tani, për para se të vazhdoj më tej me këtë gjë, do doja që të ndalesha në disa probleme kryesore që unë kam vënë. Pra kam si thash në 9 vite jam përpjekur gjithë kohës të ndihmoj kompanitë që të përmirësojnë shitjet e tyre online. Jam përpjekur që të trajnoj me qindra njerëz që të përpiqen të përmirësojnë shitjet online. Jam përpjekur të trajnoj në aspektin e marketingut, ku është edhe kompetenca ime kryesore e lidhur me shitjet online dhe gjatë këtij trajnimi apo gjatë këtij ndërveprimi kam vënë re këto 4 gabimet kryesore që njerëzit bëjnë. E para është hapin një faqe dhe nuk ndodh asgjë. Dhe mendojnë se po e hapën faqen, gjithçka do të përmirësohet. Mbas 9 viteve kam kuptuar që hapja një faqeje, jo faqe e Facebook-u, po faqe e interneti, është njësoj si të marrësh një ambient me qira. Pra, të marrësh një dyqan me qira në Myslimshyr, në Tek, në Qytu, tek Top Tani apo rrugë të Durrësit, edhe të presësh që çdo gjë të ndodh. Është e pamundur. Është e pamundur që gjërat të ndodhin në këtë mënyrë, megjithatë, njerëzit sërish kanë këtë lloj sjellje. E shikojnë që vazhdojnë edhe sillen sikur hapën faqen e shitjeve online dhe kjo ishte e gjitha, ose gjithë mendimi që është pikërisht për
të hapur një faqe dhe aty mbaron gjithë përpjekja. Kjo është shumë e gabuar dhe duhet të bëni shumë kujdes, sepse nëse mendoni të futeni të shisni online, nuk është gjithçka të hapni faqen. Ka shumë gjëra të tjera që duhet të bëjmë më pas. Dhe pikërisht në momentin që hapni faqen, aty duhet të nisni të mendoni për shëndetin online, edhe të mendoni se si ti përmirësoni ato. Gabimi tjetër është që fillojnë në fillim të shesin mirë, fillojnë të ndodhë diçka dhe pastaj pam, ngec. Edhe bie. Dhe duke qenë se ndodhin këto dy gjëra, shpesh njerëzit edhe konsumatorët ton e ka fajin biznesi dhe ka fajin konsumatori. Pra, me njëherë jam e ngishtin konsumatorit, nuk përpiqet që të kuptojnë se çfarë ata duhet bëjnë më mirë. Si thash, ne kemi 9 vite dhe ulemi me stafin dhe themi çfarë duhet bëjmë më mirë, çfarë s'kemi bërë mirë, cili është procesi që duhet përmirësojmë, cila është fushata që duhet bëjmë, çfarë produkti duhet gjejmë, gjatë gjithë kohës jemi të fokusuar për të gjetur çfarë është më e rëndësishme për konsumatorin ton, cili është produkti më i rëndësishëm, cili është produkti më i mirë e të tjera. Ndërkohë, njerëzit, duke qenë se biznesmenët ose supermarketit ose menaxherët, duke qenë se nuk kanë një eksperiencë, nuk e dinë se çfarë ndodh dhe thjesht mendojnë që po e hapën në fillim shet sepse i japin pak energji me lançimin, bëjnë një fushatë, i thon njerëzve që ndodhi kjo, bëjnë disa postime, bëjnë një lloj aktiviteti marketing dhe më pas aktiviteti marketing ndalon. Shitet online duhet të kenë në mënyrë konstante promovim. Në qoftë se nuk kanë në mënyrë konstante promovim, do jetë shumë e vështirë që të funksionojë. Edhe kjo duhet bërë jo për një ditë, jo për dy ditë të lançimit, as për muajin e parë të lançimit, por për vite me radhë. Për vite dhe mund të them edhe dekada me radhë. Nuk ka asnjë faqe online e cila ndalon promovimet, sepse do ja u tregoj pak më vonë cili është arsyeja dhe si duhet të funksionojë. Pjesa tjetër që kam parë që është një gabim shumë i madh dhe ky ndodh vetëm në Shqipëri pothuajse, është që e konceptojnë shitjet online vetëm nëpërmjet rrjeteve sociale. E shikoj me qindra kompani, mund të mos jenë kompani, po mund të jenë edhe njerëz edhe kompani, të cilët mendojnë se shitjet online janë kam një faqe në Instagram edhe shes online. Okej, ti mund të shesësh online në Instagram, edhe shumë mirë bën që shet në Instagram, edhe vazhdo shit, edhe rritu në pjesën e Instagramit, edhe Facebookut, tani ka dalë edhe TikToku, edhe në Twitter, edhe në LinkedIn, ku ti jete mundur shisni, por nuk është ajo shitja online. Instagrami është i Instagramit, është kompanisë Facebook. Facebooku është i kompanisë Facebook sërish, dhe ajo nuk është platforma juaj. Ju thjesht keni marrë një vend në atë platformë, e cila nuk është për shitje online. Sepse nëse ju do kishit një dyqan në Amazon ose një dyqan tek Aladini, atëherë do ishte shumë ndryshe, sepse realisht do kishit një platformë ku njerëzit janë për të shitur online. Kurse Instagrami dhe Facebooku ka pasur një boom shumë të madh aktualisht dhe do vazhdoj ta ketë edhe për një vit, dy vjet, por nuk është i fokusuar tek shitja online. Dhe duke qenë se nuk është i fokusuar në shitja online, është shumë e vështirë të menaxhohet. Çfarë do të thotë kjo, është shumë e vështirë të menaxhohet. Nuk mundet të kesh dot një katalog produktesh, nuk mundet të kesh dot kategorizimin, nuk mundet dot të shfaqesh produktet e reja e të tjera e të tjera. Edhe këto janë kritike për shitjet online. Prandaj ky është një gabim që bëhet shumë dhe duke qenë se aktualisht Instagrami dhe Facebooku janë shumë produktiv në shitje, mendoj se kjo është e gjitha, por kjo është shumë e përkohshme dhe sa vjen edhe bëhet më e vështirë, sepse çdo kush tani në këtë moment mund të nxjerrësh një produkt në Instagramin tënd personal edhe të quhet që shite. Po kjo do të thotë që ti u bëre konkurrent i ri dhe konkuron gjithë ata që bëjnë të njëjtën gjë. Kështu që kjo do bëhet gjithmonë edhe më e vështirë sepse gjithmonë edhe më shumë njerëz do hyjnë, sepse nuk ka asnjë barierë, nuk ka asnjë vështirësi për ta bërë këtë gjë. Por ndërkohë konsumatori do diçka më shumë. Nuk do vetëm një gjë që mund ta bëjë edhe ai vetë, por do shërbim, do shumëllojshmëri, do çmim, do cilësi, do garanci, do të gjitha këto elemente të cilat nuk mund të ofrohen vetëm nga rrjetet sociale. Dhe elementi tjetër është që edhe kur kanë shumë produkte, nuk dinë se çfarë të bëjnë me ato produkte, cilat shfaqin të para, cilat shfaqin të dytat. Tani unë do përpiqem që të përmbledh edhe të bëj një prezantim i cili si thosh përmbledh pikat më të rëndësishme. Siç u thash, është e pamundur që në kaq pak kohë unë t'ju tregoj kaq shumë sa që kam përjetuar apo kam mësuar gjatë këtyre ditëve, gjatë këtyre viteve. Megjithatë, do kemi mundësinë që të ngelemi në kontakt, të vazhdojmë të diskutojmë dhe të përpiqemi që të ndërtojmë një marrëdhënie
përfitimi reciprok që të gjithë të përmirësojmë shërbimin e shitjeve online dhe ju të shisni më shumë, ne të shesim më shumë online. Kështu që le të vazhdojmë me pikat e tjera. Pra kjo ishte prezantimi që doja t'ju bëja para se të nisja me kontentin që kam përgatitur. Dhe siç ju thash, pika e parë që dua të ndani është modelet e biznesit në shitjet online. Janë kryesisht tre modelet shitjeve online në botë. E para është modeli i Amazonit, i cili ka stokun, ka magazinat, ka një infrastrukturë logjistike shumë të madhe. Ky është edhe modeli biznesi që Aladini aktualisht ka. Për fatin e keq, kur e lançuam ose kur e themelova në 2011 në kompaninë, nuk e dija që kjo ishte më e vështira, edhe kërkonte më shumë investim edhe impenjim, dhe u futa sepse më duk gjëja më interesante dhe më e mirë për të bërë. Po kjo është realisht mënyra më e vështirë, edhe kërkon më shumë investim sepse siç e dini Amazoni ka rrjete të gjëra logjistike të përhapura në gjithë Amerikën dhe në gjithë botën tani. Qendra të cilat bëhet procedimi pakove tjera e tjera. E njëjta gjë ndodh me kompanitë në Shqipëri. Pra ne aktualisht kemi marrë një magazin 600 metra katror të re, vetëm për të proceduar librat që na duhet, dhe sërisht është një kompleksitet shumë i lartë. Prandaj edhe futen sisteme informatike shumë të sofistikuara, të cilat bëjnë koordinimin e gjitha pakove, që në Shqipëri nuk është e thjeshtë sepse tregu është shumë i vogël për të investuar aq shumë. Megjithatë, kjo do ndodh dhe po ndodh aktualisht në Shqipëri. Kompanisë e jona e kanë bërë tashmë dhe do vazhdojnë ta bëjnë sepse tregu po rritet shumë, siç do ta shikojmë në pjesën tjetër të prezantimit. Por ajo që vlen të theksohet në këtë moment është që modeli biznesi të Amazonit është pikërisht ai model biznesi i cili ka stok në pronësinë e saj, ka stokun që e menaxhon magazinat e saj, dhe sigurisht tani kanë nxjerrë edhe marketplace-in, njësoj siç e kemi nxjerrë edhe neve, për t'ju dhënë mundësinë të shesin të tjerëve. Por sërisht edhe në Amazon, mënyra më e mirë për të funksionuar edhe nëpërmjet marketplace-it është që t'i çoni në qendrat e tyre të fulfillment. Pra, të çoni produktet edhe nëse ju shisni nga Shqipëria. Ne kemi shitur nga Bukinisti, nga Aladini edhe në Amazon. Dhe mënyra më e mirë është që realisht i çoni produktet në magazinat e tyre, sepse ka shumë përfitime për konsumatorin. Pra, unë një libër që kam tani, ose një smartphone, ose një veshje që e kam në magazinat time tani, unë mund t'ia çoj për 2 orë konsumatorit, edhe mund t'i jap një shërbim shumë më cilësor se sa po t'jetë në magazinat e partnerëve tan, sepse që ta marrin produktin, ta procedojnë, ta çojnë tek klienti, ka një proces shumë të komplikuar me shumë panjohura në mes, ose edhe mund t'jenë edhe të njohura, por që mund të ndodhin shumë gjëra të cilat evonojnë pakon. Pra, bëhet situata më e komplikuar, kështu që koncepti i Amazonit, koncepti i një platforme e cila ka një infrastrukturë logjistike shumë të madhe nga pas, është modeli biznesit parë. Dhe siç e shikoni, kjo është si thosh piktura e famshme e Jeff Bezos që shpjegon këtë lloj koncepti, ku thotë që nga një kosto e ulët vjen çmime kosto e ulët operacionale, vjen çmime më të mira për konsumatorin dhe vjen eksperiencë më e mirë për konsumatorin, kështu që rritet trafiku. Duke u rritur trafiku, rriten shitësat që janë të gatshëm të futen në këtë platformë dhe duke u rritur shitësat, rritet sërish përzgjedhja e konsumatorit dhe rritet kënaqësia e konsumatorit, edhe rritet sërish trafiku. Pra kjo është një cikël i cili vazhdon, vazhdon, vazhdon. Por ka një kompleksitet në Shqipëri që kjo kostoja më e ulët vjen kur duhet të bësh 500 porosi në ditë. Edhe është diçka shumë e komplikuar. Ne arritëm ta bënim dje 500 porosi në ditë nëpërmjet kompanisë tonë, por është diçka që na është dashur shumë kohë për ta bërë në mënyrë të vazhduar, për ta bërë në mënyrë të shpeshtë, sepse siç ju thash, kërkon një investim logjistik shumë të madh. Ndërkohë, modeli biznesi tjetër që do të prezantoj nuk e ka kaq të vështirë që të bëj këtë lloj infrastrukture. Si që shikoni, Amazoni u desh mbi 7 vjetë që të dilte prerë të parë me fitim, edhe kjo të regon thjesht kompleksitetin e fillestar të shitjeve online. Pra nuk është diçka që është thjesht apo është një faqe në Instagram apo Facebook, ajo është një hap shumë interesant që shqiptarët kanë vendosur ta bëjnë, sepse edhe ne që nisëm në fillim të shisnim në internet, e përpoqëm ta afustim si shërbim, se duke qenë se është pagesa cash on delivery, pse mos bëhet? Rëndësi ka që dikush e kërkon, se si e kërkon pak rëndësi ka. Kështu që kjo është një mënyrë që ndodh vetëm në Shqipëri dhe do vazhdojë të ndodhë pa kohë, por i koncepti një platforme dhe një kompanie të shitjeve online kërkon kohë
që të jetë fitim prurës, kërkon kohë që të futet në atë procesin normal të saj. Pjesa tjetër që vlen të thuhet në lidhje me Amazonin, është fokusi, tani si që dini, Amazoni është kompania më e madhe në botë. Është një kompani e cila nuk krahasohet me asnjë kompani tjetër aktualisht, dhe gjitha kjo ka ardhur si pasojë e fokusit të madh tek themeluesi dhe CEO-ja i Amazonit, Jeff Bezos, i cili është fokusuar gjithë kohës për rritjen e afatgjatë. Edhe kjo është një gjë që e ka bërë sot kompaninë më të madhe dhe realisht është e pakonkurrueshme në lidhje me e-commerce-in. Megjithatë, ka forma të reja biznesi, të cilat kanë nisur ta konkurrojnë dejësisht Amazonin, dhe forma tjetër është Alibaba. Forma e Alibabas, modeli biznesit e Alibabas, nuk ka asnjë stok. Pra, ka zero stok në pronësinë e AliExpress, Alibaba, Taobao, më duket që është si AliExpress. Këta nuk kanë asnjë lloj stoku në pronësinë e tyre. Ky lloj e-commerce-i është shumë interesant, kryesisht edhe në Shqipëri për programuesët, sepse kërkon vetëm një kapacitet të mirë IT-e, që të nisë të ndërtojë ca platforma shumë interesante, kërkon kapacitet të mirë marketingu që të promovojë gjën e duhur, dhe kjo mundet të funksionojë pa patur magazina, pa patur stok, pa patur infrastrukturë shumë të madhe logjistike. Pra, ekspansioni këtij modeli biznesi është shumë i madh, edhe Alibaba aktualisht ka nisur të konkurrojë Amazonin prej vitesh tashmë në mënyrë të dejë në të gjithë botën. Pra, është shumë shpejt i zhvillueshëm në të gjithë botën, sepse mjafton të futet platforma, mjafton të futet struktura menaxheriale, që sigurisht është me mira veta në Kinë edhe në të gjithë botën, por për konceptin e Amazonit është sërish shumë e vogël. Dhe kjo është një formë që tani ka nisur të përdoret nga shumë platforma të tjera. Është koncepti që Amazoni futi me marketplace-in, është koncepti që realisht nisën të konkurrojnë gjigant si Amazoni, por që sigurisht AliExpress-i është i profilizuar në këtë sektor dhe AliExpress-i ndihmon shitësa në gjithë botën që nëpërmjet fabrikave, shitësat me shumicë të lidhen me platformat që ata kanë, Tmall, AliExpress, Alibaba e të tjera, dhe t'ia çoj nga platforma, nga magazinat e tyre, t'ia çoj konsumatorit kudo që të jetë në botë. Pra, nuk e procedon AliExpressi porosin, AliExpressi vetëm sigurohet që porosia juaj të shkojë e procedojnë qindra mijëra shitës të cilët janë duke shitur tek AliExpressi në ato momente. Ky është koncepti i biznesit të AliExpressit, dhe koncepti tjetër i biznesit të shitjeve online është dropshipping. Dropshipping është në konceptin infrastrukturës edhe investimeve të aseteve, është diçka e ngjashme me AliExpressin dhe Amazonin. Por, sepse parimisht shitja jo vetëm online, po dhe fizike, është produktin e merë dhe a jep konsumatorit. Në rastin e Amazonit, produktin e kete magazinat tënde dhe ti a ofron konsumatorit. Në rastin e AliExpressit, ti ke vetëm platformën, produktin e ka një shitës dhe konsumatori e blen tek platforma jote. Kurse në rastin e dropshipit, produkti, platforma dhe konsumatori nuk kanë lidhje me njëri tjetrin. Çdo të thotë kjo? Pra, produkte të ndryshme që ekzistojnë në një magazin të një kompanie, po themi Aladini, vjen disponibël për qindra tregtar të tjerë për ju, të cilët mund të shisni të platforma tuaja. Dhe në momentin që ju i shisni të platforma tuaja, ne, si Aladini, aqojmë direkt konsumatorit. Por nuk është si funa AliExpressit, sepse ju nuk shisni brënda AliExpressit. Ju shisni brënda platformës tuaj, dhe kjo është një formë shumë interesante, sepse nuk kërkon asgjë. Pra, kërkon vetëm një faqe, e cila mund bëhet shumë lehtë nëpërmjet Shopify ose platformave tjera që do ju tregoj, dhe ju mund të shisni. Por kjo ka problemin shumë të madh që nuk ka avantazh konkurues. Pra, AliExpressi ka avantazhin konkurues sepse është vendi ku ti gjen atë që do. Amazoni ka avantazhin konkurues sepse ka shumë lëshmëri, ka çmime, ka vendin që ti gjen atë që do, dhe ti afeksionohesh me Amazonin, me AliExpressin, me Zalandon, me Asos, me gjitha platformat, me Aladinin, me Bukinistin,
ti afeksionohesh me këto platforma dhe sigurisht që do kthehesh si konsumator. Në rastin e dropshipit nuk ka një platformë që afeksionohesh. E vetmja mënyrë është të profilizohesh aq mirë dhe të bësh një përzgjedhje shumë interesante të këtyre produkteve, por kjo nuk është inkonveniente në lidhje me dropshipping. Dropshipping ka të mirën që ti mund të shesësh çdo gjë, nëse je i aftë në marketing, shet çdo gjë, por sërish nuk ke një bazë tënde dhe do jesh gjatë gjithkohës duke konkurruar me mira njerëz të cilët shesin po të njëjtën gjë, në po të njëjtën formë, në po të njëjtat situata me ty. Në këndvështrimin tim, dropshipping është shumë interesant për të futur në aspektin global, por realisht është nuk ka ndonjë avantazh konkurruz dhe nuk besoj se ndonjëherë në një kompani dropshipping bëhet shumë e madhe. Ajo që mund të përfitoj më shumë nga rasti dropshipit janë shitësat që kanë magazinat e tyre dhe janë vënë në dispozicion gjithë tjerëve për të shitur. Por tregtari konkret, ai që do ndërtoj platformën, ai nuk ka për të zhvilluar shumë në këndvështrimin tim. Tani kalojmë te pjesa tjetër, nëse do të keni pyetje, jeni të lutur, edhe nëse nuk e bëni tani, po e bëni në një moment tjetër, atëre jeni të lutur që të flisni. Eris, përshëndetje, thot Erisi në Facebook. Të vazhdojmë me pjesën tjetër të prezantimit. Në qoftë se do keni diçka, mundet edhe në fund të flasi. Situata lokale situata aktuale në Shqipëri. Ajo që besoj do ju tregoj në këtë pjesë është një gjë që është e informacion i ardhur si pasojë eksperiencës që kam dhe njohjes së mirë të tregut. Dhe nuk besoj se ekziston një vend në Shqipëri në të cilin mund ta merrni këtë lloj informacioni në mënyrë më të saktë se sa nga ky prezantim tani. Aktualisht në Shqipëri bëhen 15.000 pako në ditë. 15.000 pako në ditë. Duke diçka që është e pamundur, por është e vërtet. Edhe kjo ka ardhur duke u rritur vazhdimisht. Por, ka një problem shumë të madh, që kjo 15.000 pako bëhet nga mbi 3.000 individ dhe njësi të caktuara të specializuara. Pra, 15.000 pako i bëjnë mbi 3.000, i bie 5 pako për shitës. Edhe 5 pako për shitës mesatarisht, është, në që se jeni mbi 5 pako, jeni mbi mesataren e tregut. Në që se jeni nën 5 pako, atëre jeni nën mesataren e tregut. Po kjo tregon situatën që jemi konkretisht. Edhe është një situatë në të cilën do ju shpjegoj në slajdin tjetër, ka shumë përfitime për ata që do merren seriozisht me këtë punë. Ajo që duhet të dini është që tani është momenti, ka nisur në 2015, më kujtohet 2015-a, nisën gjithë të shisin në Facebook. Dhe pastaj në 2016 në uritën më shumë, 2017 në uritë edhe më shumë, në 2018 nisi Instagramit bëj shumë i fuqishëm, shumë më shumë se sa Facebooku, në 2019 gjithashtu Instagrami nisi të zhvilloj shumë, dolën disa platformat cilat qisin njerëz zakoni shumë, dhe në 2020 ndodhi pandemia edhe praktikisht të gjithë kanë menduar po sikur unë të shesje online. Pra nuk besoj se ka njeri me shpirtin e si përmëri, nuk e ka menduar të futet ndonjëherë në tregun e shitjeve online. Dhe kjo është ajo që ka ndodhur në këtë vit, kjo është ajo që po ndodh aktualisht. Sigurisht, pandemia, pjesa e bllokimit mbaroi, nuk e dim nëse do rikthehet apo jo, megjithatë për pjesën e njerëzve që nisën të merren me shitjet online nuk do jetë më e njëjta, sepse ishte një moment që i kapi në të papritur dhe gjëja e parë që ju vinte në mendje se ishin bllokuar në shtëpi, le të shesim online. Nuk do ndodh në të njëjtën ritëm, megjithatë ajo që vlen të theksohet në këtë pjesë është që tregu është i konsiderueshëm. Nuk është shumë i madh, ka mundësi të bëhet shumë i madh, por është i konsiderueshëm dhe vlen të merresh seriozisht me këtë gjë. Është diku te 85 milion euro gjithë tregu vjeçar i shitjeve online, pra njerëzit që shesin online pikërisht këto 15.000 porosi dhe e bukur është që 13.000 nga këto porosi bëhen lokalisht, bëhen nga individi si ju, nga kompanisë si ne, apo si kompania juaj, apo e shumë kompanit e tjera, 3.000 më saktësisht, lokalisht. Pra, pjesa online, Amazoni, AliExpress, bëjnë vetëm 2.000 pako në ditë, nga 15.000. Pra, ky duhet kuptoni, që, sepse ne lokalisht kemi një gjë që jemi afër konsumatorit. Për shumë, tek Aladini ne ofrojmë 14 ditë këtimi, edhe 14 ditë këtimi ne kemi bërë edhe një pikë fizike që
edhe sikur të mos merremi vesh dot nëpërmjet telefonit, nëpërmjet Facebookut, ju vini fizikisht tek ne dhe e gjeni një zgjidhje. Jemi brenda territorit shqiptar dhe transporti është shumë i shpejtë se sa do të ishte jashtë. Nuk keni ne problemin e pagesës së doganës etj. Etj. Dhe lokalisht kompani do të zhvillohen shumë, do të zhvillohen deri një far pike dhe pastaj do marrë më shumë treg pjesa ndërkombëtare, por aktualisht sa të jemi akoma të diferencuar si Shqipëri, nuk kemi pjesë BE-s, kompanitë lokale do të kenë një fuqi të madhe në krahasim me kompanitë e tjera. Dhe ajo që dua të vazhdoj të them, është trendi i rritjes së këtij tregu. Është një treg i cili do vazhdoj të rritet 30-40%. Vitin tjetër do jetë çik e vogël rritja, sepse këtë vit pati një boom, dhe vitin tjetër do ketë shumë njerëz që do thonë atë që unë ju thash, pra nuk janë ata që do ndjekin këtë prezantim, po janë shumë të tjerë të cilët nuk po ndjekin këtë prezantim, do thonë shqiptarët nuk bëhen, nuk mund të shesim online në Shqipëri, nuk është një gjë që vlen të bëhet dhe do të rriqet. Edhe kjo ka ndodhur çdo vit me qindra të tjerë që kanë vënë re, janë futur në këtë industri dhe kanë dalë. Nuk është vetëm çështja që tërhiqen, por është çështja që do vërtet impenjim, do vërtet fokus, do vërtet të fokusoheni në atë gjë. Pra të jepni vëmendje kësaj pjese dhe duke qenë se jo të gjithë mund ta bëjnë këtë gjë, atëherë kjo gjë do fragmentizohet dhe ata njerëz që janë futur në këtë industri do dalin shumë vitin tjetër. Pra duke qenë se pati një boom shumë të madh, në këtë vështrimin tim viti tjetër nuk do ketë shumë rritje të madhe, por më njëherë pas këtij viti rritja do vazhdoi me 40% minimumi. Ajo që vlen të theksohet është që tregu është i ndarë në 4 koncepte të ndryshme. E para janë faqet ndërkombëtare, të cilat bëjnë diku te 13 milionë euro xhiro nga këto 85 milionë. E dyta janë platformat online shqiptare, si puna e platformës Aladinit, Bukinistit, platformat që ne menaxhojmë, që janë kompani të mëdhaja, të cilat duan edhe të shesin online. Këto mund të jenë edhe kompani të tjera si Neptuni apo Jumbo apo kompani të tjera të cilat kanë dyqanet e tyre të mëdhaja të shitjeve me pakicë dhe duan të shesin edhe online. Dhe kjo përbën 10 milion euro të tregut. Është akoma më e vogla, por ajo është do ndodhësh që kjo do bëhet më e madhja, sepse kërkon vërtet kapacitete dhe investim që të bëhet të rritet pjesa e shitjeve online. Ose kërkon fokus nëse nuk keni mundësinë për të investuar, por kërkon impenjimin tuaj si administrator apo si ai personi që ka kompetencën për përgjegjësinë për ta ngritur këtë sektor, kërkon një impenjim të madh. Dhe këto kompani e kanë, sepse edhe nëse nuk do jem unë administratori, do ketë një valer tjetër Aladini, i cili do ta vazhdojë këtë gjë dhe duke qenë se është një kompani që do merret me këtë gjë, do ta vazhdojë ta bëjë për një kohë të gjatë. Pra nuk është e varur e gjitha nga unë, është e varur nga kompania dhe qëllimi që ajo ka, kështu që duam s'duam, këto do jenë kompani që do rriten më shumë në të ardhmen. Pjesa e dytë janë faqet e mëdhaja të Instagramit, pra janë diku te 200 faqe të mëdhaja të Instagramit, të cilat bëjnë një volum shumë të madh. Diku te 200 janë mëdhaja, po në këtë grup si thua bëjnë total diku te 20 milionë euro. Dhe pjesa tjetër janë faqet e vogla, ata individët që shesin nga shtëpia ose një dyqan i vogël, kudo që ndodhet, i cili shet edhe do vazhdojë të shesë produktet e saj, që aktualisht bëjnë pjesën më të madhe të shitjeve online në Shqipëri. Pra është diku te 40 milionë euro. Dhe kjo është ajo vendi ku tani do diferencohen, sepse nga ky grupi i katërt ose edhe grupi i tretë, një pjesë e këtyre do formalizohen, do regjistrohen, se një pjesë janë edhe të paregjistruar në tatime, duket si një gjë shumë produktive për të bërë, por realisht nuk është aspak produktive, sepse nuk ka viziona fatgjat. Ka të përfitojmë në këtë moment dhe vetëm kaq. Të përfitojmë nga situata e Shqipërisë që është totalisht informale në shumë aspekte dhe është vetëm kaq. Por unë ju siguroj që edhe pse ne jemi duke paguar çdo gjë, gjitha janë deklaruar 100%, është shumë herë më mirë të bëhet kështu sesa ndryshe. Sigurisht në ca raste, për shembull, ne nuk dalim dot shumë lirë në shumë produkte, sepse nuk mund të konkurrojmë dot informalet, pra ka shumë produkte të cilat dalin pa garanci, pa të drejtën e kthimit, por konsumatori në një moment caktuar do vlerësoj cilësinë, do vlerësoj shërbimin, ka shit çmimin. Tani për tani akoma kjo dallim nuk është dhe prandaj edhe individët apo njerëzit e ndryshëm që duan të shesin online pa këto shërbime cilësore kanë një avantazh, por ju siguroj që nëse ju nisni e ofroni ato
pjesën e avantazhit dhe një shërbim më cilësor që do domosdoshmërisht jeni totalisht të deklaruar dhe të regjistruar, atëherë do të keni shumë përfitime. Tani, ajo që do ndodhë që ju thash është që nga ky grupi i 4 ose i 3, realisht do ndodhë që një pjesë e tyre do të profilizohen dhe do të vazhdojnë të rriten dhe pjesa më e madhe e tyre do e mbyllin ose do ngelen mbrapa dhe do u bien shitje. Pra, ajo që vlen të theksohet tani është që duhet të profilizoheni. Ju të cilët jeni duke u marrë me faqet e vogla, që keni një biznes të vogël, të cilët jeni duke shitur online, ju duhet që të nisni të profilizoheni. Edhe ky prezantim, edhe këto informacione që unë po përpiqem të jap, janë pikërisht për ju. Sepse është momenti të nisni të krijoni disa avantazhe konkurruese, të cilat duhet ti ti implementoni shpejt, sepse për pak kohë do ndodhë ajo që ndodhi me marketet e lagjes, që po zhduken gradualisht. Pra, nuk është çështja që ne të ndihmoj marketet, se kam parë shumë fushata, ndihmoni marketet, apo blini në lagje, blini të biznesi vogël, nuk është kjo çështja. Është çështja konsumatori, çfarë benefiti ka, edhe se si fokusohen. Dhe që ju të zhvilloheni, duhet që të merrni disa avantazhe konkurruese, që nuk do të thotë detyrimisht jeni të mëdhaj. Ka markete edhe tani që kanë shumë punë, sepse kanë një lloj koncepti dhe një lloj fokusi për atë që ato janë edhe për atë që ato duan, dhe bëjnë shumë fitim se sa bënë një pjesë e zinxhirit të supermarketeve më të mëdhaja në vend. Megjithatë, realiteti është që në të ardhmen industria do të profilizohet dhe kompanitë e mëdhaja do të marrin pjesën më të madhe të tregut. Por kompanitë e vogla do kenë mundësi të bëjnë atë që se bëjnë dot kompanitë e mëdhaja. Dhe ju jeni pikërisht ata që mund ta bëni këtë, sepse tregu ka nevojë për të gjithë. Ju keni disa avantazhe të cilat kompanitë e mëdhaja si e jona nuk i kanë. Keni një lloj fleksibiliteti, keni një lloj përkushtimi, i cili është ndryshe nga fleksibiliteti dhe përkushtimi i një kompanie të madhe. Megjithatë, kompania e madhe ka disa avantazhe të tjera dhe tregu do të shkojë drejt kompanive të mëdhaja, sepse pikërisht çmimi, shumëllojshmëria janë gjëra që duhet bëhen me volum. Pra, nëse neve nuk arrim të bëjmë dot 500 porosi në ditë siç jemi duke bërë tani, ne do e kemi të vështirë të japim atë shumëllojshmëri konsumatorit. Por një biznes i vogël nuk ka nevojë të ketë shumëllojshmërinë. Ka nevojë të ketë atë pikërisht atë që ju jeni duke bërë. Nuk e di se cila mund të jetë, ka shumë drejtime, por ju duhet të fokusoheni. Nëse nuk fokusoheni dhe përpiqeni të ndryshoni pak tani, atëherë shumë shpejt do të krijohet vështirësi, edhe do ndodhë ajo që ndodh me tregtarët që u tregova në fillim, tregtarët e vjetër, të cilët thonë vazhdimisht që situata nuk është mirë, ky vit është edhe më keq se çka qënë, etj. Kështu që kjo është ajo që vlen të theksohet për pjesën e tregut. Tani, dua t'ju përmbledh shkurtimisht në dy pjesët e tjera të prezantimit, se çfarë ka vlerë tek shitjet online dhe çfarë ju mund bëni tek shitjet online. E para njëra e që duhet të dini, si shitjet online. Ashtu edhe shitjet tradicionale, kanë dy element që bëjnë punën e tyre. Pra janë vetëm dy element ato që bëjnë si tush biznesin. Pra tani po e fus gjithë figurën me veten time se nuk dua të shpërqendroj. Në të gjitha bizneset e shitjeve me paketë, si offline, ashtu edhe online, janë dy elementet, është trafiku që ju gjeneroni në dyqan, dhe konvertimi që i bëni konsumatorit. Pra, juve ju duhet që njërëzit të hynë në dyqanin tuaj, dhe ju duhet gjëja tjetër që t'i bëni ata të blejnë. Këto të dy janë elementet që ndikojnë, por ajo që ndodhë në shitjet online, është që këto të dy janë elementet, pavarësisht se janë të njëjtat, sigurohen në forma krejt ndryshe nga njëra tjetër. Pra, nuk është e njëjta formë që sigurohet trafiku dhe konvertimi në shitjet online si shitjet me paketë, dhe prandaj bëhet gjëja shumë e vështirë. Prandaj bëhet shumë e komplikuar, sepse në dyqanet fizike ju jeni mësuar, e keni dyqanin në një lagje dhe njerëzit hynë sepse jeni afër apo sepse jeni në rrugën kryesore apo sepse jeni diku tjetër. Edhe kjo ju siguron një trafik konstant, kurse online kjo gjë nuk ekziston. Nuk ekziston një rrugë kryesore, nuk ekziston rastësia që dikush ndaloj makinën aty, për shembull ndje ishte ora 10 e darkës dhe ishim në magazin, edhe duhet të ikja shpejt sepse niste shtet rrethimi, nga që ishim deri në 10 e darkës në punë, në një rrugicë tek këtu mbikalimi që është bllokuar aty mbrapa, pash një market të hapur në orën 10:05.
Edhe më duheshe ujë me patjetër të bleja, kështu që ndalova te ai marketi, mora ujë. Kjo gjë nuk ekziston në shitjet online. Pra nuk do të bjerë rastësia në një faqe interneti, nëse ju nuk bëni diçka. Dhe në rastin e shitjeve edhe dyqani fizik nuk do të ekzistonte nëse ai nuk do bënte diçka. Po mjaftonte që ai ta kishte dyqanin në atë cepin e humbur të Tiranës dhe mua të më rastiste koha të isha vonë për ta marrë. Kurse online nuk është e njëjta gjë. Dhe tani po përpiqem që të fus prezantimin edhe t'ju tregoj pak më shumë në lidhje me trafikun. Pra, ç'a do të thotë trafiku online? Fizikisht ja u thash, nëse ju jeni në një qendër tregtare, nëse ju jeni në një rrugë me trafik të mirë, nëse ju jeni në një lagje, ju do keni një trafik të siguruar. Por online kjo gjë nuk funksionon. Dhe online janë këto forma për të siguruar trafikun. E para është nëpërmjet motorëve të kërkimit, dhe kjo mund të konsiderohet në mënyrën më të përshtatshme të mundshme rastësia. Pra, dikush është duke kërkuar një smartphone dhe ju dilni para, por ju siguroj që kjo nuk është aq e lehtë saç është të merrni një dyqan në rrugën kryesore të Tiranës apo në çdo qytet tjetër. Kjo është shumë e vështirë sepse kërkon që të konkuroni me të gjithë dhe në motorët e kërkimit 5 janë faqet e para që dalin. Vetëm 3 parat kanë 90% të klikimeve dhe pjesa tjetër ka 10% të klikimeve dhe pjesa tjetër është 20.000. Pra mund të dalin 20.000 rezultate, s'po më vinde në Shqipë, pra mund dalin 20.000 rezultate nga të cilat 10% e gjithë trafikut do të ndahet në këto 20.000. Edhe vetëm 5 parat janë ato që gjenerojnë trafikun e vërtet. Pjesa tjetër është nëpërmjet rrjeteve sociale. Dhe këtu jemi bërë çik ekspert, por trafik nuk do të thotë në rrjetet sociale. Trafik tek faqja juaj. Faqja juaj është dyqani juaj, nuk është faqja e Facebookut që promovon dyqanin tuaj. Ajo faqe është thjesht një faqe e Facebookut e cila promovon dyqanin tuaj, por nuk është realisht dyqani juaj. Pjesa tjetër e trafikut që mund të sigurohet është trafiku direkt. Pra njerëzit në mënyrë direkte janë mësuar me ju edhe thonë, okej, aladini.al, do hy tani dhe do shikoj çka ka. Panajiri librit, bukinist.al, dhe do hy dhe të shikoj tani çfarë ka. Kjo është mënyra më interesante, por kjo kërkon që ju të angulisni në mendje njerëzve. Dhe që të angulisni në mendje njerëzve që ata të hyjnë tek faqja juaj kërkon shumë impenjim. Kërkon shumë investim dhe siç ju thash në fillim, kërkon marketing të vazhdueshëm. Pra nuk mundet dot që të ndaloni në asnjë moment së bëri marketing për të pretenduar që njerëzit vazhdojnë të hyjnë. Kemi pasur raste kur realisht kemi ndaluar marketingun për arsye të ndryshme dhe në pak ditë çdo gjë pothuajse ka nisur të bjerë ndjeshëm. Kjo ndodh në të gjitha rastet, në të gjitha platformat. Edhe Amazonin nëse ndalon marketingun tani dhe nuk bën më ato që duhet të bëj, edhe Amazoni do të ketë vështirësi që të vazhdojë të rritet, sepse platforma të tjera do t'i bombardojnë njerëzit me informacion dhe do i bëjnë që ata të nisin edhe të mendojnë Zalandon, AliExpressin, Aladinin, apo faqet të tjera. Kështu që në mënyrë që t'i kemi njerëzit gjithmonë të hynë në direkt në faqen tuaj, ne na duhet që t'kemi vazhdimisht marketing. Po kjo është një formë e sigurimit të trafikut dhe një nga format e sigurimit të trafikut. Forma tjetër është në përmjet emailit. Pra në përmjet databazave të mëdhaja të emailit, ju vazhdimisht i jepni informacionet caktuara konsumatorit tuaj. Edhe kjo është një taktik marketingu e cila është shumë produktive. Ju siguroj që nëse fokusoheni për të ndërtuar një databazë emailesh të shëndetshme, pra jo të gjeni email dhe t'ju dërgoni email, por email e njerëzish që duan të dëgjojnë për ju. Pra tek bukinisti, neve mbledhim adresa e-maili për njerëzit që duan të dinë në lidhje me librat. Tek Aladini për shembull tani, po përpiqemi që të mbledhim adresa e-maili për ata që duan të marrin pjesë te Black Friday, që është javës tjetër. Dhe këto adresa e-maili janë shumë produktive sepse këta njerëz realisht duan oferta. Dhe është pothuajse falas sepse këta njerëz kanë nevojë për informacion. Kanë një arsye të caktuar, pëlqejnë librat, pëlqejnë ofertat, janë tipa që duan të kuptojnë se si është tregu dhe të informohen dhe do jenë gjithmonë të gatshëm të hapin adresën e emailit, edhe emailin që ju dërgoni. Edhe kjo është një formë që ju nëse e bëni, do vazhdoni të siguroni shumë, por në ndryshim nga dyqanet fizike,
Këtu është avantazhi më i madh i shitjeve online, sepse në momentin që dikush do të bëjë diçka me ju, e ka kaq të thjeshtë. Shtyp butonin tek telefoni i tij ose shtyp në internet www.aladini.al dhe automatikisht hyn tek platforma juaj. Dhe ky është avantazhi që dyqanet e shitjeve online po konkurrojnë në mënyrë të denjë gjithë tregtarët e mëdhej me pakicë. Pra, para se të dilte Amazoni, Sears ishte një rjet dyqanesh gjigant në Amerikë, i cili ka shpallur pjesërisht falimentin dhe e ka të pamundur të vazhdoj të dominoj tregun prej 10 viteve, çdo vit ka rënë. Ka rënë sepse sa njerëzit të nisin të vendojnë për Searsin, të parin makinën, të shkojnë në qendër tregtare edhe të blejnë, direkt shtypin Amazon ose Aladini ose një faqe tjetër Zalando siç thash dhe hynë edhe blejnë produktin që duan. Edhe këtë mund të bëni edhe ju me dyqanet tuaja të vogla ose dyqanet që keni kudo. Në momentin që ju doni të kapni konsumator nga e gjithë Shqipëria, nga e gjithë bota, juve me nëpërmjet faqes tuaj mund të bëni të aksesueshme këtë. Por që ta bëni këtë avantazh konkurues, duhet që të punoni për të sjellë trafik. Nuk mjafton që ju ta keni siç ju thash. Duhet që të punoni për të sjellë dhe nëpërmjet ndërtimit të një databaze të shëndetshme emailesh, atëherë ju mundet të rrisni shitjet tuaja, ose si thash më përpara, nëse rankoheni më mirë në Google, ju mund të rrisni shitjet tuaja apo nëse punoni në rrjetet sociale siç duhet. Forma tjetër është referral, pra ju keni trafik nga faqet e tuaja partnere. Pra referral quhet kur tek Aladini vjen një klikim nga blogu Majmuni ose nga Bukinisti, kjo është referral, sepse në një platformë tjetër dikush i thotë që hyni te kjo platforma, te kjo faqa për të blerë. Edhe kjo është një formë marketingu që përdoret në shitjet online. Dhe nëse do ta shikoni, do ju shpjegoj pak më vonë, nuk do të ndalem shumë në këtë pjesë. Platformat e mëdhaja të shitjeve, jo platformat, kompanitë e mëdhaja të shitjeve me pakicë, nga që nuk e masin dot këtë gjë, konceptin e marketingut të referral e kanë totalisht jo produktiv. Edhe format e marketingut nuk janë më produktive. Prandaj edhe vazhdojnë edhe ankohen edhe kanë vështirësi në rritjen e biznesit të tyre, sepse marketingu në këtë moment është bërë shumë i vështirë. Jo sepse, si thosh, konsumatori nuk do më të blejë tek ta, po sepse forma e marketingut është shumë më komplekse dhe e vështirë se sa është ka qenë më përpara. Sepse tani njerëzit në e-commerce, kompanija si e jona, unë tani për shembull e shoh live se sa njerëz janë tek Aladini, e shoh live se sa njerëz janë tek platforma jon, apo se sa njerëz janë live tek të gjitha platformat tonë, edhe çfarë janë duke bërë, dhe nga kanë ardhur këta njerëz. Edhe kjo më ndihmon që ta përmirësoj marketingun shumë herë më mirë se sa mund ta përmirësonte dikush tjetër i cili bën një marketing tradicional dhe nuk i ve shumë rëndësi kësaj pjese. Kjo është, si thosh, forma tjetër e marrjes trafikut dhe forma tjetër e fundit e cila mund të sigurosh trafik është nëpërmjet Google Ads apo Facebook Ads, që janë, si thosh, platformat e promovimit me pagesë. Dhe ju paguani këto platforma vetëm për klikimet që keni. Pra, ju paguani vetëm për aq klikime sa merrni. Edhe harxhoni marketingun siç e keni vënë në Facebook, gjithë janë duke promovuar në Facebook. Unë kam përshtypjen se aktualisht po harxhohet më shumë buxhet në Facebook sesa në media tradicionale. Megjithatë, kjo është diçka që vlen për të diskutuar, nuk i kam të dhënat shumë të qarta. Megjithatë, jam shumë i sigurt që nga këta 3000 njerëz që tregtojnë në sot në Shqipëri, të gjithë janë duke promovuar në Facebook. Të gjithë janë duke bërë promovime në Instagram apo në Facebook. Dhe në qoftë se juve doni që të siguroni trafik, kjo është forma më e thjeshtë dhe më komode aktualisht e sigurimit të trafikut. Tani, disa elementë, sepse trafiku i siguruar dhe thjesht i siguruar pa sens, nuk është se ka avantazh konkurues, sepse edhe kompanitë tradicionale kanë një faqe interneti. Dhe duke qenë se bëjnë promovime, sigurojnë edhe trafik. Por trafiku duhet të ketë vëmendje. Çfarë duhet kemi vëmendje? Janë katër elementët kryesor. E para njëherë sa është bounce rate. Çfarë do të thotë bounce rate? Bounce rate do të thotë sa është përqindja e njerëzve që largohen pa bërë asgjë. Pra, hyn në faqen, nëse hyn 100 veta. Dhe bounce rate është 8%, i bie që 8 veta janë larguar pa bërë asgjë në këtë faqe.
Dhe në qofë se hynë 100 veta dhe bounce rate-i është 50%, vetëm 50%, 50 veta janë larguar. Pra, diferenca është shumë e madhe. Edhe pse kemi 100 vizita në faqen tonë, sërisht, diferenca vetëm nga bounce rate-i është shumë e madhe. Dhe kjo duhet vëzhguar. Duhet vëzhguar në përmjet Google Analytics apo platformave të tjera të cilat ju bëjnë të monitoroni trafikun, sepse ju do dini se ku të argjoni legët tuaj. Nuk do merë një individ, apo nuk do shpenzoni më në vënde të cilat, si të tush, nuk ju sigurojnë një trafik të shëndechëm, por do investoni në vënde të cilat ju sigurojnë një trafik të shëndechëm. Element tjetër që vlen theksohet është koha e qëndrimit në faqe. Pra sa rinë këta njerëzit në faqe? Dhe në qofë se dikush hynë edhe për një sekundë del, atëre nuk ka nevojë, kjo ishte kotë. Pra më mirë mos mere kjo si trafik, se sa të sigurojë. Kjo është një element që duhet vëzhguar. Pra nuk mjafton vetëm klikime, por duhet shikoni edhe se sa i shëndetshëm është ky klikimi. Pjesa tjetër është page view. Sa faqe shofin njerëz? Dhe po ta shikoni mesatarisht njerëz që shikojnë 3 deri në 5 faqe. Dhe ne e konsiderojmë, do ta shikoni pak më vonë tek pjesa tjetër, shumë të komplikuar këtë gjë dhe përpiqemi pafund për të ndërtuar faqen e shitjeve online. Ndërkohë ajo duhet të jetë shumë e thjeshtë, sepse njerëzit me 3 navigime, me 3 faqe të para, do arrijnë të kuptojnë se kush jeni, çfarë bëjnë edhe të blejnë apo jo te ju. Dhe në qoftë se vendosin të blejnë apo vendosin që ka interes për ju, atëherë ata do shohin 10-15. Por mesatarisht kjo është koha dhe numri faqeve që ata shikojnë tek ju. Pjesa tjetër është exit, që do të thotë edhe pse ai ka naviguar, cila është faqja që ata largohen më shumë, sepse nëpërmjet kësaj gjëje ju do të kuptoni se çfarë duhet të bëni për platformën tuaj. Dhe këto informacione, prandaj unë i kam përzgjedhur dhe kam thënë vetëm kaq për në lidhje me trafikun, sepse trafiku është një industri më vete dhe e-commerce është një industri që edhe sikur të bësh 6 vite shkollë, thrish ka akoma për të mësuar. Por këto janë bazat në të cilat çdo gjë bëhet. Dhe nëse ju nisni edhe kuptoni që keni këtë fuqi për dyqanin tuaj, atëherë ju keni një mjet të jashtëzakonshëm për të rritur shitjet tuaja. Pse? Sepse në qofse ju kuptoni se sa njerëz hynë dhe kini në dorë për të shtuar njerëzit në përmjet aktiviteteve të caktuara, ju mund të ashtoni trafikun në faqen tuaj pa fund. Sepse nuk është se duhet të marrë dikush makinën nga Shkodra të vinë në Tiranë për të blerë të dyqani im, apo nga Shkodra të zbresë shkallët e të shkojë të dyqani juaj, por ai mund të hyjë instant nga kafja që është, nga telefoni që ai ka gjithmonë me vete dhe të bëjë blerjen e tij. Dhe nëse ju siguroni forma për të rritur trafikun, atëherë ju keni siguruar klient. Siç u thash, gjithçka është trafik dhe konvertim. Dhe tjetra, nëse ju kuptoni se si mundet që ta bëni ta keni këtë trafik të shëndetshëm, pra të merrni njerëz që navigojnë më shumë apo blejnë tek ju, atëherë ju fokusoni vëmendjen tek ky trafik. Lini kanalet edhe nga këto që thash unë, kanalet të cilat nuk ju sigurojnë, si tush, nëse një nga këto kanalet që kam këtu nuk ju sigurojnë trafikun e dur, atëre fokusoni te tjetra. Dhe kjo ju bën të rrisni shitjet shumë lehtësisht. Dhe kjo ju bën që të merrni treg nga konkurrentët e tjerë, të cilët nuk e bëjnë shumë lehtësisht, dhe kjo ju bën që të mos ndjeheni të frustruar dhe të thoni që këtë vit që ka më keq se viti tjetër. Pjesa tjetër që ndikon tek shitjet online është konvertimi, siç thash. Dhe tani kjo është tjetër fuqi, sepse ju nëse keni një dyqan të vogël, ju deri diku arrini ta kuptoni se çfarë bëjnë njerëzit në atë dyqanin e vogël. Po nëse ju keni një dyqan të madh ose nëse ju nuk keni prezant në dyqan, ju e keni të pamundur të kuptoni se çfarë bëhet brenda dyqanit tuaj. Ju nuk e dini se sa njerëz hyn, në shumicën e rasteve nuk e dini, 99.9% e kompanive nuk e masin sa njerëz hyn. Të shitjeve në pakic, dhe për më tepër nuk e din se çfarë bën brenda dyqanit. Çfarë ai ka parë me sy, çfarë ai ka pëlqyer dhe çfarë ai ka bler. Dhe si e ka bler. Çfarë ka bler e kuptoni, sepse shikoni shitjet në fund, edhe aty është mendja kryesore, por se si ka shkuar ajo shitje ju nuk e shikoni. Kurse nëpërmjet e-commerce-it ju mund ta kuptoni shumë mirë këtë gjë. Sepse pikërisht ju shikoni se në cilën faqe ai u konvertua dhe bëri blerjen. Çfarë navigimi ai bëri që të bënte një blerje. Navigimi mesatar në botë është 3%. Pra, 3% e njerëzve
që hyn në faqen tuaj do të bëjë një blerje. Në qoftë se do të hyn 100 veta në faqen tuaj, i bie që 3 veta do të blejnë. Kjo është një mesatare e industrisë, por në Shqipëri është 0.1 deri në 0.2% konvertimi. Kjo sepse që të arrim në 3% kërkon që realisht të bëhen shumë punë, shumë përpjekje. Dhe punët edhe përpjekjet janë e para me qartësia e kontentit. Sa e qartë është faqja? Neve hym ndonjëherë dhe nuk e kuptojmë se çfarë ndodh dhe e kemi shumë të thjeshtë. Në qoftë se neve do merrim makinën për të shkuar nga Shkodra në Tiranë për të blerë tek dyqani i Aladinit, sigurisht që nuk do dilje nga dyqani kaq lehtësisht. Do nisje do kërkoje diçka tjetër, do bëje diçka tjetër për derisa të blije se kishe marrë një vendimarrje shumë të madhe, që të merrje makinën nga Shkodra e të vije në Tiranë. Kurse online ti jen kafe, jen telefon, edhe thu, se paska, le, se po shoh pak më vonë. Edhe ik. Edhe kjo do të thotë që konvertimi online është shumë i ulët. Por, në qoftë se ju përmirësoni kontentin, atëherë përmirësoni thjeshtësinë e navigimit, atëherë njerëzit do jenë më të prirur të rinë më shumë në faqen tuaj, dhe në qoftë se rinë më shumë në faqen tuaj, do të kuptojnë më shumë për ju, edhe do të bëjnë edhe më shumë blerje. Për shembull, aktualisht janë, ne kemi 20.000 produkte, po janë disa produkte që asnjëri s'i ka parë tek Aladini. Si ka parë asnjëri, sepse nuk është e thjeshtë, edhe ne duhet të kemi fokus, se ku do t'i çojmë. Në homepage, për shembull, ne vetëm 50 produkte mund të demonstrojmë. 50 është shumë. 30 produkte mund të demonstrojmë. Nuk mund të demonstrojmë do të gjitha. Dhe faqja e parë, ajo që shikon dikush, në tre faqe, është e limituar. Kështu që mënyra se si neve menaxhojmë këtë gjë, ndikon jashtëzakonisht shumë në nivelin e konvertimit të njerëzve. Pjesa tjetër është çfarë element besimi kemi. Shitja online është e gjitha të besimi. Prandaj ne kemi insistuar që çdo gjë të jetë e fokusuar te besimi. Prandaj kemi bërë 14 ditë kthimi, prandaj kemi çdo gjë të deklaruar, çdo gjë transparente, nuk kemi asnjë gjë të fshehur, çdo gjë vazhdimisht tregojmë kush janë zyrat tona, kush janë njerëzit që punojmë. Në 11:11 bëm një event ku pothuajse të gjithë stafi foli, ata që kishin mundësi të flisnin, për t'u treguar pikërisht njerëzve këto gjëra. Edhe kjo duhet bërë në shitjet online sepse është një element shumë i rëndësishëm. Njerëzit na besojnë ne nga çdo cep i Shqipërisë apo i botës për të bërë blerjen e tyre. Dhe blerja nuk është diçka e thjeshtë. Njerëzit kanë investimin e tyre, kohën e tyre, kursimet e tyre të ato blerje, sa do e vogël të jetë, dhe ka nevojë për këtë lloj sigurie. Kështu që element sigurie duhet t'i jepni vazhdimisht njerëzve, sepse në qoftë se në dyqan funksionon ajo tabela produktin e bler, mos e ktheni më mbrapsht, se s'kan çbën njerëzit edhe kanë vajtur deri në atë dyqanin, duhet blejnë diçka ose nuk kanë dyqan tjetër afër shtëpisë, kurse online kjo gjë nuk është e mundur. Në qoftë se nuk kanë besim njerëzit, pap, ikin me një herë. Edhe në qoftë se nuk jeni transparent, atëherë do të vazhdojnë të ikin. Nuk është e thjeshtë që të jesh transparent, por duhet të jeni transparent, duhet të jeni të rrisni nivelin e besimit të konsumatorit. Dhe pjesa tjetër, duhet të keni call to action. Pra duhet të ftoni njerëzit që të bëjnë diçka, sepse ai mund ta shikojë produktin, por nuk vepron. Dhe duke qenë se nuk vepron, nuk e le për një ditë tjetër, një ditë tjetër i del diçka tjetër, hyn në një faqe tjetër, bën diçka tjetër, është rastësisht në një dyqan dhe bën blerje. Duhet i thoni çfarë duhet bëj, sepse konsumatori në telefon nuk është shumë i prirur të ketë një logjikë të madhe pune edhe të nisë të mendojë që duhet ta blej unë këtë se mund të mbaroj oferta, kur ti nuk ja ke treguar dhe nuk ja thua që oferta mbaron apo çfarë është ai elementi që aty i vlen ta blejë. Nëse ka element blerës, po nëse s'ka element blerës, mos prisni ta blejë edhe nëse s'ja thoni. Kështu që kjo është si thosh elementi kryesor i konvertimit. Dhe ajo që dua të ndalem tani, më falni të pi pak ujë. Ajo që dua të ndalem tani është çfarë ju duhet të bëni si shitës. Dhe kur them këtë gjë, kam në konsiderat që ju keni një dyqan fizik edhe doni të rrisni shitjet tuaja nëpërmjet një kanali të ri online. Me shumë mundësi jeni duke e bërë atë nëpërmjet Facebookut edhe Instagramit. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë, por unë do ju them se çfarë ju mund bëni për të rritur më tej shitjet online. Dhe gjëja e parë që duhet bëni është që të hapni një dyqan real. Pra, siç ju thash, Instagrami dhe Facebooku nuk janë dyqane reale.
nuk janë platformat për të shitur, janë platformat për të marketuar. Facebooku dhe Instagrami janë platformat më të mira sot në botë për të marketuar produktin tuaj. Më produktive, më e pak e kushtueshmja, më e mira e mundshme. Dhe duhet vazhdoni ta promovoni dhe sigurisht duhet të mësoni dhe ta bëni sa vjen edhe më mirë. Por, në qoftë se ju nuk keni një platformë, do e keni shumë të vështirë që t'i bëni njerëzit të fokusohen dhe të krijojnë një marrëdhënie besimi dhe bashkëpunimi afatgjatë me ju. Dhe në qoftë se nuk do e bëni këtë, siç u shpjegova në fillim, njëri do hyjë ditën tjetër, dikush do hyjë pas nesër, mbi pas nesër, pra shumë thjesht secili mundet të nisë të hapë një faqe edhe të çesë edhe ai online. Kështu që duhet ta bëni me patjetër të hapni një platformë dhe sot platformat janë nga më të ndryshmet. Ka platforma siç është po themi që kam shënuar këtu WordPress-i, Shopify, Magento, PrestaShop-i. Ka jashtëzakonisht shumë platforma dhe shumica e tyreve kanë edhe mundësi për të hapur faqe me pak lek. Pra, nëse do hapni një platformë, sot nuk është shumë e vështirë. Ajo që është e vështirë është të merreni me të. Pra, ajo që ndodh edhe që duat të fokusohem është që njerëzit, me çka kam vënë re, më duket shumë e çuditshme, harxojnë shumë energji dhe shumë lek për të ndërtuar një platformë shitjesh online. Kur ajo mund të bëhet shumë thjesht. Shumë thjesht. Një hap të hapësh një faqe shitjesh online, jo në Facebook, edhe në Facebook edhe Instagram është shumë e thjesht, por nuk është e njëjta gjë, nuk mund të rritesh në nivel shumë të lartë në Facebookun dhe Instagramin. Të hapësh një faqe në internet është shumë e thjesht. Dhe prap kompani të mëdhaja me 10 veta staff, me 10 vite eksperiencë, e mendojnë, vazhdojnë e mendojnë, investojnë, ndryshojnë platformën, bëjnë shumë gjëra në lidhje me ndërtimin e faqes saj, dhe në momentin që e lançojnë, e lënë me kaq. Pra, investojnë shumë për një gjë që nuk e dinë se si duan ta kenë, se si funksionon, se çfarë duhet të bëjnë, se kanë provuar asnjërin përpara. Edhe asnjëri s'e ka eksperiencën që ta thotë një gjë të tillë me produktet e tij. E bëjnë këtë gjë dhe në momentin që duhet të merren realisht me të, heqin dorë. Dhe kjo ndodh edhe tek marketplace-i, tek ne, se te marketplace-i te Aladini është shumë e thjeshtë ta hapësh një dyqan. Mjafton të bëni një kërkesë, edhe hapet dyqani, nëse bini dakord me kushtet tona që do ja shpjegoj pak më vonë. Dhe çfarë ndodh me një pjesë madhe të shitësve? Okej, e bëm, edhe duke qenë se thjesht kaq e bëm atë faqen, çdo gjë këtu mbaron. Edhe asnjë investim, asnjë mendim, asnjë përpjekje përpara. Takohen me mua 2-3 herë para se ta hapin faqen dhe mbasi e kanë hapur platformën e tyre nuk takohen më asnjëherë. Aty është momenti ku duhet takohet, aty është momenti ku duhet flitet se çfarë duhet bëhet dhe kjo është një fenomen shumë i çuditshëm. Kështu që këtë duhet mos e bëni, se nëse do ta bëni nuk do ketë rritje. Nuk do vinë njerëzit rastësisht siç vinë në një dyqan lagje apo siç vinë në një qendër tregtare apo në një rrugë shumë të rëndësishme. Duhet që ju të bëni diçka. Duhet që ne që e menaxhojmë atë platformë të bëjmë diçka. Por sërish kjo ndodh dhe unë dua t'ju them që kjo duhet ta keni parasysh të mos ndodh. Megjithatë hapeni shpejt, mos u vononi, mos rini të harxhoni shumë energji, sepse energjia e vërtet që duhet të harxhoni është pasi e keni hapur. Ka klientë që kanë një vit që përpiqen të mendojnë të hapin faqe, mos hapin faqe. Të hapin faqe, mos hapin faqe. Një vit. Dhe kur e hapin, pas një vit mendimi, s'bëjnë asgjë. Është e çuditshme. Nuk e di se si mund të ndodhë, ju thash në fillim që të hapësh një dyqan është njësoj si të marrësh një ambient me qira. E mora ambientin me qira, edhe pasaj prit të shesh. Ajo do rregulluar, do ndruar produktet, do ndruar vitrina, do bërë shumë gjëra të ndryshme që të shiten. Pika tjetër që ju duhet bëni është masni çdo ditë trafiku. Është shumë e rëndësishme që të monitoroni në mënyrë të vazhduar trafikun. Siç e u thash, gjithçka ka të bëjë me trafik dhe konvertim. Dhe në qoftë se ju nuk e masni këtë gjë në mënyrë të përditshme, ju nuk do e kuptoni se çka po ndodh me platformën tuaj. Kam vënë re biznese apo individ të cilët duan të shesin online, që nuk e dinë se sa është trafiku i tyre. Nuk e kanë idenë se sa është conversion rate i tyre. Dhe jo vetëm që nuk e kanë idenë, por nuk e masin asnjëherë pothuajse. Pra nuk kanë marrë mundimin të instalojnë Google Analytics në faqen e tyre. Nuk e di se si mundet të shesin, nëse kjo nuk bëhet. Unë personalisht që kam 9 vite eksperiencë, nuk e bëj dot.
Në qofë se unë nuk shof trafiku në gjdo ditë, në qofë se unë nuk kuptoj se qarë po ndodhë në faqen e shqitjeve online, unë nuk mundet do të rrisë shqitjet. Unë nuk mundet do të kuptoj se si mundet ta përmirsoj shqitjet online. Ndërko, shumica, kshu bën. Prandaj, ju këshiloj dhe përfitoni nga eksperienca që kam 9 vite, mos i bëni këto gabime, sepse do ju kushtoj shumë. Kur ta kuptoni që keni investuar në marketingun e gabuar, në kontentin e gabuar, në gjitha gjërat e gabuara, mund të jetë shumë vonë. Mund të keni harxhuar gjitha lekët e marketingut, mund të ju ketë mbaruar durimi, mund të ju ketë mbaruar fondet që kishit për investim, e të tjera e të tjera. Kështu që ju duhet të masni trafikun në mënyrë të vazhduar për ditë, pothuajse. Unë personalisht e shoh 10 herë në ditë minimumi që po ndodhë me faqen sa është trafiku. E kam telefon edhe live shikoj sa është trafiku, për shumë tani është 100 veta tek bukinisti dhe 50 veta tek Aladini në këto momente, sepse është një moment që bukinisti ka shumë impact nga panajiri librit, kurse Aladini njës trafiku në orën 8 mas dite. Edhe këte kam kuptuar se e shokoj për dit. Element tjetër që duhet bëni, me pa tjetër, është të kuptoni se si të prezentohet produkti. Kam vënë re edhe kur nisa të shisja në fillim online, dëgjoja që njerëzit thoshin shpesh, mua më duhet ta shikoj fizikisht produktin. Tani që kam kohë që merrem me produkte, unë fizikisht një pjesë shumë të vogël të produkteve mundet ta kuptoj nëpërmjet prekjes. Këtë për shembull, këtë telefonin, unë si kuptoj asgjë kështu. Asgjë. Nuk e kuptoj. Vetëm kuptoj që është Samsung, edhe i madh, mirë. Unë duhet të shikoj specifikimet, duhet të shikoj review, duhet të shikoj kapacitetin që të kuptoj se çfarë ky telefon i ka, sepse nuk mund të ta kuptoj dot me një të hapur apo me diçka tjetër. Edhe kjo është për shumë produkte të tjera. Por online kjo gjë nuk është e thjeshtë që të transmetohet. Pra nuk është e thjeshtë që ti të transmetosh pikërisht atë që pra atë ka rëndësi. Për dikë ka rëndësi ekrani, për dikë tjetër ka rëndësi memoria, për dikë tjetër ka rëndësi RAM-i. Ju duhet ta kuptoni produktin tuaj, se çfarë është e rëndësishme për atë, edhe duhet të përpiqeni që të gjeni format më të mira për t'ia demonstruar produktin njerëzve që do vizitojnë faqen tuaj. Dhe kjo kërkon taktik dhe teknik specifike nga ju, nga produkti tuaj, nga konsumatori juaj, nga platforma juaj. Nuk është diçka universale, sigurisht ka ca parime universale për të cilat unë mund të flas në një trajnim të dytë, por në kaq pak kohë nuk mund të futemi në detajet e këtyre parimeve. Ajo që është e rëndësishme është që duhet merreni. Dhe nëse ju keni një platformë dhe nuk keni menduar një herë se si ta prezantoni këtë produktin në mënyrën e duhur dhe të monitoroni trafikun që ta implementoni në mënyrën e duhur, atëherë do jetë shumë e vështirë që ta bëni. Pjesa tjetër e rëndësishme, dhe më e rëndësishmja, kjo që ju përmenda pak më përpara, është return on investment. Nëpërmjet platformave të shitjeve online, nëpërmjet e-commerce-it, ju keni mundësinë të testoni çdo cent të harxhuar nga ju. Pra ju mundet të kuptoni çdo qindar të shpenzuar se për çfarë ka shkuar. Dhe nëse ju marrni return on investment, që është pikërisht se çfarë kthimi keni nga ky investimi që ju keni bërë, atëherë ju do të kuptoni se ku ti investoni sërisht. Dhe kjo është gjëja që do donte çdo investitor ta kishte në mundësit për ta bërë. Kurse në shitjet online kjo gjë ekziston. Sepse nëse është për shitjet fizike, kjo gjë nuk është e thjeshtë. Nuk është e thjeshtë që juve personalisht të masni një fushat marketingu se çfarë ndikimi ka pasur në dyqanin tuaj fizik. Sepse nuk e dini nëse ai erdhi për atë produkt apo për një gjë tjetër. Sigurisht, nëse impakti është shumë i dukshëm, atëherë ju do ta dallloni. Por kjo mund dallohet edhe me përqindjet vogla që është i padukshëm në syrin normal, por në e-commerce është shumë i dukshëm. Pse është shumë i dukshëm? Sepse nëse ju harxhoni 100 euro dhe përfitoni një vizitor, do të thotë që ju keni harxhuar 1 euro për një vizitor. Dhe nëse ju harxhoni 100 euro dhe fitoni një shitje, do të thotë që ju keni fituar një shitje me 100 euro. Dhe nëse ju harxhoni 100 në një kanal tjetër euro sërisht dhe fitoni 10 shitje, ju keni fituar 10 fishin, thjesht duke ndryuar kanalin.
dhe 100 euro shit që kishit investuar në kanalin që bëri vetëm një shitje, i merrni me një herë, i kaloni në kanalin tjetër që bëni 10 shitje. Dhe kështu 200 euro do t'ju bëjnë 20 shitje, jo një shitje. Kjo është një formulë shumë e thjeshtë, thjesht kërkon që ju t'jeni të vëmendshëm. T'jeni të vëmendshëm çdo ditë në çdo lek që ju harxhoni. Nuk është e thjeshtë, sigurisht, dhe këtu nis kompleksiteti. E kam parë me shumë njerëz të cilët në momentin kur nisin edhe promovojnë, edhe përpiqen të kuptojnë se a ka pasur efektivitet apo jo promovimi i tyre, e kanë shumë të vështirë ta kuptojnë këtë gjë dhe heqin dorë lehtë. Sigurisht nuk thash që është e thjeshtë, por nëse ju i jepni vëmendjen e duhur, atëherë do nisni të kuptoni që kjo gjë mund të kuptohet dhe do nisni edhe intuitivisht ta shikoni se cila është kanali më i mirë, edhe cila është forma më e mirë e promovimit. Dhe kur kam hyrë në këtë industri në fillim, kam vënë re që marketerët nuk e kanë idenë ose nuk e kishin idenë, tani kanë nisur ta kenë idenë deri diku, se çfarë bënin me buxhetin e tyre marketing. E dinin vetëm që duhet bënin marketing, duhet ishin tek çani, duhet ishin tek portokallia, tek ardhi xhebrea, po se çfarë ndodhte me këtë buxhet masiv që ata kishin në për këto kanale, ata nuk e kuptoni. Edhe kjo bënte që faqet si Balkanwebi, si Shqiptarja, apo shumë të tjera, të faturojnë banera thjesht me kosto mujore. Një koncept që online është i palogjikshëm. Dhe po ta shikoni se çfarë ndodh në këto reklama, dallohet qartë që janë produkte të cilat nuk kanë kuptim të promovohen. Ka njerëz që harxojnë mijëra euro për të vënë banera në për këto platforma dhe i qojnë në faqen e tyre të Instagramit. Ndërkohë, po i dhanë Instagramit 200 euro, mund të përfitojnë të njëjtin ekuivalente shumë mirë se sa do ta bënin po t'ja jepnin një platforme të madhe. Edhe kjo ndodh pikërisht sepse nuk jesh një vëmendje shumë e madhe tek return on investment. Elementi tjetër që dua t'ju them në lidhje me çfarë ju mund të bëni është në momentin që ju jeni duke bërë diçka dhe gjërat nuk ecin, sepse kam vënë re që shumë njerëz përpiqen, promovojnë, janë të vëmendshëm ndaj fushatave, përpiqen të përmirësojnë audiencat e tjera e tjera. Por shpesh herë kanë një vështirësi për të fokusuar në atë që duhet. Është shumë e thjeshtë, sigurisht nuk është se me fundin e këtij prezantimi dhe këtij trajnimi ju do mund ta bëni në mënyrën perfekte, por nëse ju jeni të vëmendshëm dhe vazhdoni tentoni të mësoni siç jeni duke mësuar tani, atëherë ju do perfeksionoheni në mënyrë shumë të mirë. Dhe kjo është pikërisht 4P-t e marketingut. Pra në momentin që ju ndjeheni të frustruar, shitjet nuk janë më siç duhet, mjafton të ktheheni tek 4P-t e marketingut dhe të shikoni se çfarë mund bëni më mirë me secilin prej tyre. Dhe janë pikërisht produkti, price, product, price, çmimi, se 4P-t e marketingut thuhen për anglishtën, vendi që promovohet dhe promocioni. Pra, produkti, çmimi, vendi, promocioni. Këto janë 4P-t e marketingut, product, price, placement and promotion. Të cilat duhet shikoni? Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që në momentin që ju keni një promovim apo keni një produkt që doni ta shisni dhe nuk po e shisni, mjafton të shikoni, ky produkti është shprehur siç duhet, ka kontentin e duhur, ka foton e duhur, është i bërë siç duhet. Nisni bëni këto pyetje se do ju vinë përgjigjet vet. Ose mund të pyesni edhe të shikoni se çfarë mund të bëni për ta bërë më mirë, por mjafton ta bëni këto pyetje dhe do kuptoni që është produkti apo jo. Pastaj mund të shikoni çmimin. Është çmimi dur? A është ky ai çmimi që kërkojnë njerëzit apo jo? Pastaj do të shikoni promocionin. A jeni duke bërë promocionin e dur apo përdorni fjalët e duhura? Nëse neve jemi duke promovuar, po themi trajnimin e marketplace-it falas, apo themi gjën e duhur për këtë trajnim që njerëzit ta kuptojnë, se ka me qindra njerëz që do duan të mësojnë për shitjet online. Megjithatë, aktualisht janë disa dhjetra që po përpiqen ta kuptojnë këtë trajnim. Pse ndodh kjo? Sepse qindrat e tjerë nuk e dinë. Nuk e kanë parë promocionin që ne kemi bërë, ose e kanë parë por nuk e kanë kuptuar. Dhe përja tjetër është vendodhja. Kujt po ja shfaqim? Po ja shfaqim njerëzve që duan t'ja dinë për shitjet online, apo po ja shfaqim njerëzit që s'duan t'ja dinë fare për shitjet online?
po e shfaqim në një kanal që ka rëndësi apo në një kanal që nuk ka rëndësi. Prandaj them që kur shikoj disa reklama të cilat nuk masin return on investment, e kuptoj shumë qartë vetëm duke konceptuar si vendin e promovimit, produktin dhe tipin e promovimit që ai promocion nuk matet në mënyrë absolute, fare. Pra, njerëzit dhe ju duhet ta keni parasysh në momentin që ngecni, mjafton të futeni një nga këta 4P-t. Nëse ju jeni të sigur që është produkti i duhur dhe foton e keni bërë apo diçka kontentin e keni bërë si shumica e konkurrentëve tuaj, atëherë nisni shikoni promocionin. A jeni duke e thënë në mënyrën e duhur? A jeni duke harxhuar sa ç'duhet? A jeni duke sjell njerëz mjaftueshëm? Se ju mund të pretendoni që të shisni një produkt, por nuk keni trafik. Si mund të shitet një produkt nëse ju thjesht e keni produktin? Ose nëse ju thjesht keni çmimin e duhur? Nuk mund të shitet dot nëse ju nuk bëni promocionin e duhur. Dhe nëse ju fokusoheni te një nga këto 4P-t, atëherë ju do keni mundësinë që të kuptoni se çfarë duhet të përmirësoni. Tani unë sepse paska vajtur një orë gjysmë gati që flas, nuk do doja të mbaja shumë, do doja që të përmblidhja gjërat që vlejnë për të dëgjuar, por e kam bërë pikërish këtë përmbledhje informacioni, sepse ka një vlerë shumë të madhe. Dhe në qoftë se ju them 4P-t e marketingut, kjo është ajo që njerëzit kanë bërë në shkollë të lartë. Unë kam mbaruar marketing dhe praktikisht departamenti dhe shkolla e lartë e marketingut janë pikërish të 4P-t e marketingut. Dhe ju mund t'i absorboni edhe të bëheni më të mirë se shumica e njerëzve që kanë bërë shkollën me mua, vetëm duke u fokusuar te këto, sepse edhe pse mbarojnë marketingun, shumë njerëz e harrojnë konceptin e 4P-ve të marketingut. Edhe vazhdojnë ditën, edhe vazhdojnë jetën pa i dhënë rëndësi kësaj. Prandaj edhe e theksoj dhe u përpoqa që ta bëj trajnimin vetëm me elementet më domethënës, sepse vetëm duke u marrë me gjërat e thjeshta dhe më të rëndësishme, rezultati juaj do jetë shumë i madh. Tani çfarë mund bëj unë ekstra për ju? Përveç këtij prezantimi, çfarë mund bëj unë më shumë për ju? Tani unë kur e bëra prezantimin mendova, po bëj një prezantim dhe po përpiqem të ndihmoj njerëzit në lidhje me shitjet online. Po sa e mundur është që nëpërmjet një ore, dhe tani ka vetëm një orë gjysmë, unë t'ju tregoj atyre eksaktësisht dhe t'i ndihmoj në atë që bëjnë. Është shumë e mundur nëse do ketë një audiencë shumë të madhe. Por unë isha i sigurt që audienca nuk do jetë shumë e madhe, sepse e kuptoj se sa duhet promovuar, sa duhet shpenzuar për një promovim etj. Etj. Dhe e dija që do jenë diku te 100 veta që do ta shikojnë këtë video. Por mendova 100 është mjaftueshëm për të ndihmuar, sepse unë nëse ndihmoj edhe qoftë edhe 10 sipërmarrës të rrisin shitjet online, atëherë unë jam i fituar nga ky trajnim, sepse kam ndihmuar një pjesë të mirë të atyre që shesin online në Shqipëri sot. Dhe mendova çfarë mund bëj ekstra, ajo që mund të bëj unë nëpërmjet kompanisë që administroj dhe nëpërmjet njohurive që kam, është që unë mundet t'ju trajnoj. Pra, unë mundet që të lem një seancë tjetër dhe mundet t'ju trajnoj për të kuptuar se si mund të promovohet realisht i gjithë biznesi juaj online. Se si mund të ndërtohet, se si mund të promovohet. Unë mundet t'ju hap, t'ju ndihmoj të hap një dyqan online me koston më të ulët të mundshëm, edhe me kohën më të shpejtë të mundshme. Dhe unë mundet t'ju ndihmoj që nëpërmjet Aladinit të nëpërmjet departamentit të marketingut të Aladinit të promovoj produktet tuaja, sepse ne kemi një departament marketingu dhe vetëm vitin e kaluar kemi harxhuar 250.000 € marketing. Pra është një buxhet shumë i madh që kemi menaxhuar dhe kemi investuar dhe ne mund ta vëmë në dispozicionin tuaj, nëse ju doni që të bashkëpunojmë dhe të vazhdojmë edhe të mësojmë më shumë nga njëri tjetri. Dhe tjetra që mund të bëjmë është që mund të vëmë në dispozicion gjithë stafin e kompanisë, që aktualisht është 40 veta, për të ndihmuar në menaxhimin e platformës tuaj online. Ne jemi duke e bërë aktualisht me disa 10 klientë, por mund ta bëjmë këtë sërish edhe me ju. Çdo të thotë kjo, që t'ju tregoj se çdo të thotë kjo, po ju tregoj se çfarë ne bëjmë tek Aladini për marketplace-in. Ne aktualisht i ofrojmë gjithë shitësve në gjithë Shqipërinë që të shesin nëpërmjet Aladini Marketplace. Që do të thotë nëpërmjet një fije simbolike që është 2990 lekë
në muaj, të keni një dyqan tek platforma jonë dhe dyqani mund të hapet brenda një ore. Që do të thotë ju regjistroheni si një konsumator i thjeshtë, bëni një kërkesë për të hapur dyqan, dikush nga stafi jonë do ju telefonoj, do ju tregoj kushtet edhe këto gjëra që po ju them, dhe nëse ju e aprovoni, ne e aprovojmë dyqanin tuaj dhe ju automatikisht mund të nisni të hidhni produktet tuaja. Dhe fia që ne presim të fitojmë edhe të investojmë për të rritur shitjet tuaja online, është pikërisht fia që ne do të marrim nga çdo shitje. Por ajo që duhet të dini është që jeni pjesë e platformës më të madhe në Shqipëri. Ne kemi mbi 250.000 vizita në muaj dhe ju do të jeni pjesë edhe sikur thjesht të reklamoni biznesin tuaj tek vendi me shitjet më të shumta në Shqipëri për online, do të jeni të fituar. Është njësoj si të keni një reklam brenda një qendre tregtare. Është vendi më i mirë për të patur një reklam, unë e kam pasur reklamën derisa më konsideruan si konkurrent edhe më hoqën, sepse aty njerëzit shkojnë për të bler. Edhe aty është vendi i dur që unë t'ju tregoj që kam një dyqan shitjesh për konsumatorin. Kështu që mundet t'ju përfshim në fushatat e Aladinit gjatë vitit të ardhshëm. Kemi planifikuar diku te 70 fushata për marketingu për vitin e ardhshëm, të cilat do t'i ndajmë me ju. Dhe sigurisht mundet të promovojmë brandin nëpërmjet rrjeteve tona sociale. Ne kemi shumë ndjekësa, të cilët mund të shikojnë brandin tuaj dhe mund të bëhen konsumatori juaj. Po çfarë do të thotë konkretisht? Se kjo është një gjë që ekziston te Aladini dhe çdo njeri mund të hap. Por nëpërmjet këtij trajnimi ose nëpërmjet këtij mesazhi që unë dua t'ju jap në këtë trajnim, unë dua t'ju ofroj diçka më shumë. Më konkretisht, unë dua t'ju ofroj një mundësi për të bërë 8 seanca trajnimi për platformën tuaj të shitjeve online. 8 seanca ku do t'ju mësoj pothuajse gjithçka që duhet për të vazhduar më tej njohuritë tuaja dhe për t'i thelluar më tej njohuritë tuaja me shitjet online. Nëpërmjet eksperiencës time 9 vjeçare. Dhe mund t'ju ofroj dy takime personale, individuale me secilin prej jush për të diskutuar mbi gjëra konkrete. Dhe më e rëndësishmja, ajo që vlen edhe ajo që dua të bëj konkretisht, është që gjithë investimin dhe koston e këtij trajnimi, unë mund t'ja u kthej mbrapsh nëse ju bëheni pjesë e Aladini Marketplace. Çdo të thotë që t'ja u kthej mbrapsh. Po para se t'ja u them se çdo të thotë t'ja u kthej mbrapsh, dua t'ju them se çdo të thotë cilat çfarë do jetë konkretisht trajnimi. Trajnimi 8 seancave do të ketë një konceptet bazë të e-commerce-it. Ajo që ju thash në këtë prezantim e futur çik më thellësisht, sepse çdo trajnim do jetë 2 orë dhe ne do kemi mundësi të diskutojmë më me detaje. E dyta është si ta optimizojmë kontentin. Si ta optimizojmë kontentin që të ketë një user experience më të mirë konsumatori jon. Të ketë një experience më të mirë që t'i bëjë të blejnë, të bëjnë të konvertohen dhe të rritet përqindja e konvertimit nga 0.1% në 3%. Si ta përdorni Google Analytics? Unë ju thash që të masni klikimet, po mund ju kenë ardhur pyetje se si. Ka shumë video dhe tutoriale falas në internet, edhe tek kanali YouTube-it si për marsit, unë do të nxjerr shumë video falas, por në këtë trajnim do të fokusohemi konkretisht tek produktet tuaja, konkretisht tek platforma juaj, dhe do të bëjmë punë konkrete me ju. Dhe kjo do të jetë një eksperiencë ndryshe, e kam vënë re me qindra njerëz që kemi diskutuar dhe bërë trajnime, që marja me punë konkrete me atë që ne jemi duke u përpjekur të bëjmë, është mënyra më e mirë për të mësuar. Edhe pikërisht do bëjmë në këtë trajnim. Dita e katër do të jetë si të marrim maksimumin e trafikut dhe marketingun nga rrjetet tona sociale. Pra, unë kam bërë përpara trajnime për rrjetet sociale dhe besoj se kam menaxhuar më shumë buxhet marketingu në rrjetet sociale dhe më shumë produkte se çdo njeri tjetër në Shqipëri. Por në këtë radhë ne do ta bëjmë me ju, me produktin tuaj nëpërmjet platformës tuaj, e cila nëse do jetë Aladini do të jetë pothuajse falas, ose më saktë falas dhe gjithë investimi do jetë për atë. Dhe koncepti bazë i promovimeve me pagesë dhe ROI, return on investment, që ju thash se si do ta përmirësojmë return on investment. Tema tjetër do të jetë se si do të marrim maksimumin konkretisht nga Facebook Ads dhe
nga Google Ads do jetë tema tjetër, sepse janë dy platforma të cilat janë më produktive sot për sot në Shqipëri. Nëse promovoni vetëm tek këto dhe asgjë kundi tjetër, do të keni marrë pothuajse maksimumin e marketingut tuaj. Dhe e fundit, forma të ndryshme të tjera përveç Google-it dhe Facebook-ut për të siguruar, siç është trafiku nga search-i, emaili, referral e të tjera që ju thash. Dhe përveç këtyre 8 seancave, do të kemi 2 seanca personale ku në ditën e parë para se të nisë trajnimi, do të flasim për pozicionimin, strategjin dhe vizionin tuaj për biznesin tuaj të shitjeve online. Dhe më pas, mbas seancës të 4, do të flasim se çfarë duhet të bëni ju konkretisht, ku të fokusoheni bashkarisht, unë edhe ju, edhe njëri prej jush, vetëm, se jo të gjithë bashkë, se çfarë ju do të bëni me platformën tuaj. Tani, e gjitha kjo, unë e kam menduar në ta ofroja falas, por në qose do merë një pjesë të kaladini. Dhe qa do të thotë konkretisht? Konkretisht, kostoja e trajnimit të këti trajnimi e bërë nga personat, kompania dhe personi me më shumë eksperiencë në Shqipëri, është 350 euro dhe unë e kam menduar që ta këtë të gjithën mbrapsht në qoftë se ju bëheni pjesë Aladini, sepse për mua ka shumë rëndësi që të rritet Aladini dhe të rritet gjithë shitja online brenda platformës tonë. Kështu që jam i gatshëm që njohuritë që ju do merrni, sigurisht ju mund të implementoni ato njohuritë te platforma juaj edhe për te Aladinit dhe unë i sugjeroj gjithë klientëve tonë te Aladini që përveç dyqanit tek Aladinit kanë edhe platformën e tyre, sepse shumë e rëndësishme. Konsumatori duhet të shikojë produktin e tyre në sa më shumë vende të jetë mundshme. E imagjinoni dot që të kishit 100 dyqane, si do ishte xhiroja nga një dyqan? Sigurisht do ishte më e madhe. Prandaj edhe nuk do të thotë që ju nëse keni 100 dyqane do bjerë xhiroja një dyqani tjetër. Nëse bëni një punë të mirë, atëherë do rriten të gjitha. Dhe kjo është ajo që dua të bëjmë bashkë. Dhe çdo të thotë që do të thotë që 6 muaj unë do ja u paguaj nëpërmjet kursit, trajnimit fin mujore të Aladinit, të marketplace-it. Pra 145 euro shkon për të paguar këto fin mujore. Dhe pjesën tjetër që ngelet, 134 euro, unë do t'i investoj bashkarisht me ju gjatë kursit për të promovuar produktet tuaja. Pra, buxhetin që ju do paguani për trajnim, të gjithin do t'a shfrytëzojmë bashkarisht në një muaj për platformën tuaj të shitjeve online. Për gjithë atë që ju do kini tek Aladini dhe më vete tek e-commerce-i juaj. Dhe sigurisht do paguaj edhe shtetin për fat keq, 70 euro, diku te 70 euro i bie TVSH-ja, të cilën ju mbrapsht do ta merrni sepse do ju kompensohet në kompaninë tuaj nëpërmjet faturës së TVSH-s që do të lëshojë. Tani un kam e kam menduar këtë si një formë ekstra e të dhënës ndaj këtij trajnimi, por jam i gatshëm, çfarë do një pyetje, edhe nëse nuk do t'i keni tani live në Zoom, t'i bëni nëpërmjet platformave tona të shitjeve online dhe të do ju përgjigjem me shumë kënaqësi. Kështu që për mua kaq ishte sot. Nëse ju keni diçka, mund të më shkruani në Zoom, mundet të kërkoni Arlindit të drejtën për të folur dhe të më pyesni për çfarë do një gjë që ju keni interes. Unë do jem shumë i lumtur t'ju përgjigjem sepse ky është edhe qëllimi i këtij trajnimi. Kështu që nëse ka një pyetje, mundet të ngrini dorën në Zoom ose mundet të shkruani në Facebook. Arlin, nëse ka një pyetje, të lutem hapja mikrofonin ose nëse nuk ka një pyetje, atëherë mund të shkruani në Facebook tek Aladini dhe do të jemi të gatshëm t'ju ndihmojmë. Nëse keni interes të kontaktoni, mund të më kontaktoni direkt mua ose mund të kontaktoni tek Aladini. Do të jemi të gatshëm t'ju përgjigjemi në çdo moment. Arlin, ka ndonjë pyetje? Okej. Me sa duket nuk ka pyetje, besoj u tregova i qartë ose nuk u tregova as pak i qartë edhe njerëzit nuk dinë se çfarë të pyesin, por gjithsesi ne jemi në dispozicionin tuaj edhe mundet të më shkruani në çdo moment.
Ju falenderit shumë nga java e sipërmarsit e organizuar në Shqipëri nga Kun Lab. Shëndetje Valer. Po. Kemi një pyetje. What is the best advice for small businesses? Që duan të shesin online apo në përgjithësi? Po, online. Fokusohuni edhe investoni në pjesën më të madhe të energjisë online sepse e ardhmja është online. Edhe duke qenë se është e ardhmja online ka dhe një avantazh shumë të madh që bizneset e vogla kanë mundësi të marrin nga bizneset e mëdhaja sepse bizneset e mëdhaja e kanë shumë të vështirë të përshtaten në këtë risi edhe në këtë mori informacionesh që ekziston. Kurse bizneset e vogla kanë mundësi të jenë më fleksibël edhe të kuptojnë më shumë. Dhe në qoftë se ju do të fokusoheni tek pjesa online, do të diferencoheni nga bizneset e mëdhaja. Për shembull, në rastin e kompanive të mëdhaja të marketingut, unë kam vënë re që shumica e kompanive të marketingut nuk e kuptojnë se çfarë është Google Ads apo nuk e bëjnë siç duhet menaxhimin e një platforme shitjesh online, sepse nuk e kanë eksperiencën dhe nuk kanë fokusin e dur për të fokusuar në këtë gjë. Por nëse ju e bëni këtë gjë në mënyrë konstante dhe investoni edhe pozicionimin tuaj për këtë gjë, atëherë ju do të diferencoheni shumë shpejt e do keni mundësi siç ne aktualisht kemi. Kompania jon ka lindur nga pothuajse një investim qesharak fillestar dhe tani është konkurrente me kompanitë e mëdha dhe pothuajse gjithë lojtarët e mëdhenj të shitjeve me pakicë na shikojnë si konkurrentët e tyre, që është një gjë që është arritur vetëm sepse u fokusuam tek pjesa online. Kështu që kjo është gjëja më e rëndësishme që mund të sugjeroj. Faleminderit Valer, nuk kemi më pyetje, më sa duket. Okej, faleminderit. Atëherë dëgjohemi në sesione të tjera. Ju falenderit që më ndoqët për një orë e gjysmë. Për çdo gjë mund të kontaktoni sërish edhe pas eventit. Mirupafshim.